Në rrëtë e shikojës me mbrëma, mirë se erë dhe në programi studio e hapur, unë jam Eni Vasili. Prej disa muajsh, më tepër se 2 muaj, tashmë në këtë studio shpesher kemi folur për këtë krizë politike në cilët ndodhet politika shqiptare në rrëtë e shikojës e mbi gjitha për skenaret e zgjidhjes së saj. Ndoshta pikërisht sot, më shumë se në një ditë tjetër, në një tmarë tjetër, jemi në prag të kësaj zgjidhje, të paktën sipas informacioneve që ne kemi. Por çfarë po ndodh në rrëtë e shikojës në këto momente që ne flasim, pasi ngjarje zhvillohen edhe në këtë moment që ne po flasim. Në Partinë Demokratike sa po ka nisur, sipas informacioneve të gazetarëve tan, takimi Lulzim Bashës i treti i ditës sotme me aleatët e Partisë Demokratike, çka na bën të mendojmë që jemi në prag të një lloji përgjigje të paktën nga Selia Blu. Përpara se të lidhem drejt për drejt me selinë e Partisë Demokratike ku është gazetari Skëndaj, Erion Skëndaj për News 24, unë ju prezantoj me njerëz të ftuar të mbrëmjes së sotme. Me mua është analisti Fari Balliu, më mbrëma, faleminderit. Robert Trakiplari, kërë redaktori Panoramas, mi mbrëma, faleminderit. Arjan Çani Zonelier, mi mbrëma, Çani. Mi mua gjithashtu sot është Erviz Iliazaj, drejtori i ri i MAPO-s, mi mbrëma. Urime për detyrën e re, Iliazaj. Faleminderit. Politolog, PhD në shkencat politike, etj. Etj. Po së fundmi edhe... Mund të thotë që është një eksperiment në këtë kuptim në botën e medias në Shqipëri. Profili një politologu në drejtim të medjave. Politike që drejtori medjave, por drejtorët ndryshojnë në MAPO, po fryma ajo do jetë, pra fryma liberale, në kuadrin edhe të institutit Pashko, ku gazeta MAPO bën pjesë. Burime edhe njerë, do kemi mundësi të shojmë edhe analizën të ndërë në këtë studio e pasere. Lidhemi me Partinë Demokratike, për ne është Erion Skëndaj. Erion, përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëherë ka filluar takimi orës 21, para lajmëruar në selinë e Partisë Demokratike, Lulzim Bashës me aleatët. Po, duhet këtë rreth 7-8 minuta që kanë hyrë, fillimisht ka ardhur Zoti Mediu, më pas kanë ardhur aleatët të tjerë, më pas ka ardhur vetë Zoti Basha, i shoqëruar nga Zoti Tuka, kreu i Partisë Aleanca Agrare, dhe në fund ka ardhur Zoti Dule bashkë me Zoti Ndoka. Them se të gjithë janë mbledhur tani më, ka rreth 7-8 minuta që ka filluar mbledhje, kjo është e treta, sikur edhe ju thatë, edhe pritet që të ketë një vendim, paktën kështu qarkullon nëpër korridoret e Partisë Demokratike, pra të ketë një qëndrim, sepse në fund fundit sot me sa informacion kemi skadon edhe le të themi ai ultimatumi i dhënë nga diplomati i lartë amerikan i cili vizitoi Shqipërinë. Cilat janë informacionet e korridoreve, se ato janë edhe pararendset e të vërtetave ndonjëherë. Çfarë thuhet? Do të thënë nga kjo mbledhje do dilet me një verdikt përfundimtar në përgjigje të mbërritjes amerikanit i ri dhe gjithçka palët ka negociuar gjatë ditës sotme? Në fakt, me sa kam informacione, me sa kam diskutuar me individ brenda selisë Partisë Demokratike, dy gjëra mbeten ngërçë, të paktën deri në orën 9. Çështja e vettingut dhe shtyrja e datës zgjedhjeve. Në fakt, shtyrjen e datës zgjedhjeve besoj se edhe Zoti Basha e ka artikuluar edhe më herët, sepse Partia Demokratike dhe vetë Zoti Basha kërkon që të paktën zgjedhjet bëhen diku nga shtatori, që të jetë kohë qeverisë së rikompozuar me 5 emra teknicienësh në brëndësi, që kjo qeveri të mundësoj teknikalitete që do t'i siguronim mundësim votuesit të paktën leximin e votës dhe leximin e kartës së. Nga kjo mbledhje sa po nisur, kemi informacione apo është ende herët flasim? Është ende herët, ka një thashë them që mund të quhet e kapërcyer edhe çështja e vettingut, po nuk do doja që të abuzoja me këtë fjalë, janë pak konfirmuar. Por të paktën ajo që kërkon Partia Demokratike është që nëse po marrim mirëfilli që data 23 korrik do të ishte data e zgjedhjeve sipas Partisë Demokratike, a do të arrijeshin teknikalitetet e duhura që të realizoheshin pikërisht këto dy gjëra? Pra, është tërhequr nga votimi elektronik Partia Demokratike, por i mbetet konstant pikërisht asaj që unë thash pak më parë, pra leximit të fletës dhe konfirmimit të dokumentit. Faleminderit. Sapo të kemi diçka të re nga Selia, të kërkoj të na njoftosh dhe të na kërkosh edhe linjën për gjatë transmetimit tonë të drejtë për drejtë të studios hapur, faleminderit. Rakiplari, do doja të nisja me ju, gjithmonë pranë lajmit, Panorama, gazeta më e madhe në vënd,
Së pari, përpara se të flasim për momentin ku ndodhi kjo negociat, ka diçka që nuk e dim që ditës së sot me ato përpaskenat e këtyre negociatave, disa thonë që është Rama që nuk shëndon, disa thonë që është Basha, cila është e vërteta juaj, e vërteta e panoramës? Është ajo që un po them diçka nga ato që ka ndodhur gjatë nga dije që ka ardhur ndihmës sekretari i shtetit zoti i nga ajo që di un është që ka pasur një parafrim të qendrimeve të palëve paketa me kalister është ajo që ka qenë që nga dje në tavolinë e dy palëve për të gjetur një zgjidhje, që do të thotë që Partia Demokratike ose opozita është tërhequr nga qeveria teknike pa Ramën kryeministër dhe nga ana tjetër qeveria kryeministri është tërhequr nga pjesa që do të shkojë në zgjidhje datë 18 qershor pa opozitën e tjerë e tjerë. Dhe mund të them që paketa me kalister parashikon disa ministra teknik në kabinetin qeveritar që do të emërojnë nga kryeministri por do të jenë të pranuar nga opozita. Edhe është një shtyrje e datës së zgjedhjeve deri në 23 korrik ose ndoshta është thënë edhe data jo. Ky është ngjarje, ky është problemi me sa di. Pra është përcaktuar edhe deri në datën 6 gusht që mund të shtyhet data e zgjedhjeve. Ndërkohë opozita sot se Rama nuk pranon shtyrjet e tjera, në mos gaboj, Rama në dijenin time deri ka pranuar deri tani paketën me kalister në kuptimin që zgjedhjet janë brenda një shtyrje, ka pranuar një shtyrje një mujore të zgjedhjeve, ndoshta datë 23 korrikun, pa në një të themi plus tjetër. Ndërsa opozita dhe këtu besoj është gjithë diskutimi që po ndodh tani dhe që kam përshtypjen që nuk do të sjellë ndonjë rezultat pozitiv. Opozita ka kërkuar identifikim biometrik, ka hequr dorë nga votimi elektronik për shkak të infrastrukturës që si do të krijohet etj etj. Ka kërkuar identifikimin biometrik të votuesve dhe numërimin elektronik, të cilat sipas opozitës dhe ekspertëve të saj kërkojnë një lloj kohe për tu implementuar. Dhe kjo është, besoj, kërkesa kryesore dhe garancia që opozita kërkon për standardin e zgjedhjeve. Pra, te pjesa e identifikimit biometrik të votuesve. Pra, ai që votues që shkon me kartë për të votuar, të dihet që është ky person dhe jo si ndodh rëndom në zgjedhjet shqiptare që merren kartat dhe shkohet votojnë votues të tjerë. Në Rama ka pranuar unë e di që Rama deri në këtë moment ka pranuar në parim paketën me kalister me shtyrjen e zgjedhjeve jo më tepër se një muaj. Opozita insistonte pjesa e identifikimit biometrik dhe numërimit elektronik. Kjo është pika që deri tani ndan palët edhe mendoj që në dinin time nuk besoj që të ketë ndonjë rezultat konkret pozitiv për marrëveshje. Ndan palët vetëm kjo, po vetingu, se edhe vetingu është një pikë nevralgjike. Bile sipas burimeve të News 24 brenda opozitës mund ta ndish edhe nëpërmjet fleshit, është pikërisht çështja e vetingut që po diskutohet në këtë moment që po flasim në takimin midis Bashës dhe Zalatëve. Unë besoj që opozita do t'ia ka për të dhënë një përgjigje pozitive për vetingun në rast se do pranohet kjo çështja e zgjedhjeve, sepse po ta kemi parasysh jeni, opozita ka 1 vit, 2 vjet, paktën që kërkon këtë që pavarësisht se ka qenë reforma në drejtësi si çështje kryesore, ka kërkuar votim elektronik, identifikim biometrik, pra pjesën e infrastrukturës së votimit. Dhe kjo është lënë s'ka kohë sot, s'ka kohë nesër etj etj dhe është shtyr vazhdimisht kjo kam pjesë. Kam një teleshikues që na shkruan edhe ju ndërorë teleshikues që na ndiqni në paqen e Nin Vasilis të hapur. Kam teleshikues nuk mendoj që është vetingu në dinin time problemi kryesor që ndan palët. Çështja është data e shtyrjes së zgjedhjeve. Kam një teleshikues që ka një pyetje drejt për drejt me ty, Rakiplari, thotë që është nga Lezhë. Pyet, dakord me gjithë shpjegimin, po ku fle lepuri? Po, lepuri është shumë e thjeshtë për mendimin tim. Lepuri është shumë e thjeshtë. Rama nuk kërkon që t'i japë opozitës një avantazh për t'i shtyrë zgjedhjet e 2-3 muaj. Opozita kërkon pse do të ishte një emër të standardeve, sepse ai mendon që është në këtë moment është më i avantazhuar për të bërë zgjedhjet në korrik ku njerëzit janë me pushime etj etj dhe s'ka ndonjë interes të madh për të pasur shumë votues. Opozita kërkon më tepër pjesa, unë mendoj që është parimore kjo që kërkon opozita praktikisht, kjo pjesa e identifikimit biometrik dhe votimit elektronik, sepse këtu dihet pushteti me karta votuese etj etj dhe ministri etj, më duket, mesa lexova në informatë një ministri
cila do do për votimin elektronik vetëm për identifikimin biometrik, po lexoja nga mediat. Shiko, çështja është që të pranohet një herë në parim kjo pjesë, dhe duhet të pranohet sa kohë do. Kjo çështje, kupton? Ktu është thënë që çka qeveria nuk e çedon këtë pjesë. Pra, qeveria thot mund ta realizojmë këtë deri në tregorit, opozita thot kjo gjë nuk realizohet pa disa muaj. Kryeministri për të qenë korrekt, domethënë kryeministri e ka pranuar paketën me Kalister ashtu siç ajo ka qenë, pra, me shtyrje zgjedhësh një muaj. Kjo është ajo që Zibaliu, pyetja e saktë, e qartë, e thjeshtë të teleshikuesit, pasi njerëzit duan përveç informacionit dhe një lloj interpretimi, ku fle lepuri? E para lepri nuk flen lesh. Shtu që për të dhe në shina dialogun ton, ne duhet të themi në rrasë parë që Zoti i i dha fund ndërhyrjeve pasionante të një anshme të faktorit ndërkombëtar evropian, i cili përmes Vllautinit ishte i dashuruar me Ramën dhe teoritë e tij dhe e bëri lëpsh këtë punë dhe e solli deri në këtë pikë. Ashtu si që qoj, në një pikë tragiko komike me pasoja dramatike edhe çështjen e zgjedhjeve në Maqedoni. Zoti i u ngrit në lartësinë e shtetit që përfaqëson me inteligjencë, arriti të kuptoi se njeriu dhe ndërkombëtari më inteligjent, më asnjënës dhe më i ndershëm ishte Zoti Mekalister, i cili është një personalitet shumë i fuqishëm, i pakorruptueshëm, i ndershëm, dhe duke studiuar në detaje realitetin dhe faktet dhe bardhënjet e... Dakor, po opozita nuk e pranoi propozimin e parë, apo jo? Më fal. Dhe bëri shumë mirë. Se ajo ishte me një inteligjencë. Po, sepse duhej që dhe opozita ta studionte dhe të mbrinte inteligjencën e Mekalisterit dhe ajo e mbriti përpara Ramës. A, ishte faji opozitës, e pranoni këtë? Pa dyshim që paketa Mekalister është një paket inteligjente. Por Zoti i i dha kësaj të drejtën logjike të pranimit. Dhe ne përpara se të bëjmë gjyqin e opozitës heroike të Lulzim Bashës, prej 85 ditësh në çadrën e përfolur, e anatemuar, e sulmuar bashkë me figurën e Bashës, përpara se të bëjmë këtë duhet të pranojmë që ishte kjo çadër që prodhoi inteligjencën e paketës Mekalister. Çfarë po ndodh sipas jush? Do kemi ne lajm mirë sot, do kemi të mbarë. Kjo ishte parashtrimi i çështjes. Unë mendoj që kultura politike e Zotit Basha, moderniteti i kulturimit dhe arsimimit të tij dhe i formimit politik të tij është në rrugë të mbarë duke e gjykuar paketën me Kalister si kalim drejt zgjidhjes të çështjes që do të thotë që opozita të marrë pjesë në zgjedhje. Dhe nëse ai e navigon me sukses këtë ide për të çuar opozitën në zgjedhje, qoftë edhe përmes skafit me Kalister, kjo tregon që opozita realizoi një kuptim të madh të kauzës së vet, sepse ajo është një fond garancie për të kufizuar në maksimum, jo për ta zgjidhur totalisht, për të kufizuar në maksimum dëmkën dhe programin e vjedhjes së votave nëpërmjet fondit financiar të mbledhur nga droga. Ju po thoni që pas një reflektimi është gati për paketën me Kalister opozita, e cila nuk parashikon fakt rishikim të vetëm pas një reflektimi, por duhet të jemi të koshient që këto zgjidhje i prodhoi presioni dhe kauza e ndershme e Partisë Demokratike në Çadër e udhëhequr nga Lulzim Basha. Kjo parti është krijuar për të pasur zgjedhje me opozitën. Deri para krijimit të Partisë Demokratike ka pasur zgjedhje me Agjilleshin. Tani kjo nuk mund të lindë kauzën e vetë kombëtare, arsyen për të cilën ka lindur që zgjedhjet të bëheshin pa opozitën. Me këtë përgjegjshmëri historike kombëtare, ajo shkon drejt parafërsisë për të zgjidhur çështjen. Për gjithë pavëmendshmit, çfarë ka ndodhur gjatë ditës së sot me orët e fundit negociatave, vazhdojmë me Iliasin analizën tonë.
që prej të hënës në Tiranë qëndron zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Hoyt Brian Yee, si një përpjekje e fundit ndërkombëtare për arritjen e konsensusit politik në Shqipëri. Të hënën ai takoi kryeministin Rama, kryeparlamentarin dhe presidentin e zgjedhur Ilir Meta, si dhe zhvilloi një takim kok më kok për afro 30 minutash me liderin e opozitës Lulzim Basha dhe 60 minuta të tjera qëndroi me Bashën dhe aleatët e tij. Qëllimi final, hapja e rrugëve të dialogut politik dhe marrëveshja me spalve. Diplomati i lartë amerikan zhvilloi dhe një bisedë me gazetarët ku dha mesazhe të qarta. Opozitës i njihet merita për denoncimin e situatës së drogës dhe kriminalizimit, por kërkon gjithashtu pjesëmarrjen e saj në zgjedhje duke shtuar në fund. SBA do të njohë zgjedhjet nëse janë të rregullta, edhe nëse opozita nuk merr pjesë në to. Hoyt Brian Yee risolli në tryezën e bisedimeve politike paketën McAllister me mundësinë e disa ndryshimeve, për t'i dhënë formë kështu asaj që quhet si McAllister Plus. Kjo e mërkur i dërgoj ambasadorin Lu në zyrën e Ramës, ndërko që Basha mblodhi aleatët dhe u takua me Berishën për konsultime. Janoret e fundit të negociatave. Nëse nuk ka një marveshje, treni i kompromisi do të largohet një herë mirë për t'i lën palet në hullit e tyre me qëndrimet të pandryshuara dhe vendin me paqartësi të mdha politike për të ardhmen. Liazaj. Po, ku fle lepuri? Kjo është pyetja. Po, unë mendoj tashmë është e qartë që lepuri flet tek reforma ndrejtësie, tek vettingu. Të paktën sipas këndvështrimit të ndërkombëtarëve, edhe në raport me sjelljen që kanë palët me këtë reformë, do të jetë gjykimi apo sjellja e ndërkombëtarëve. Tani është e qartë, nuk është se ka ndonjë gjë për të fshehur më këtu, ë. Vettingu është kusht në të gjitha negociatat që vendosen. Sepse ai është projekt amerikan dhe ndërkombëtar. Ata kanë investuar shumë te ky projekt dhe në raport me sjelljen ndaj reformës ndrejtësi të palëve në Shqipëri, vjen dhe pastaj qëndrimi i ndërkombëtarëve apo mbështetja e tyre. Unë shpresoj që po, jo, për teksa, për të patur, jo, e thash me një skem tjetër. E thash si parantezë, me një skem të rishikimit ligjeve, cila është skema? Jo, rishikim është negociat, është me një skem të re. Nuk e dim se nuk kanë dalë akoma, por po e marr për t'ju përgjigjur pyetjes. Tani me sa shohun këtu, tani politika po futet në logjikën normale të saj. Deri tani ishte totalisht anormale. Opozita shumë mirë ka bërë që ka ngritur kauzën e zgjedhjeve të lira, është merit e saj pa diskutim. Majoranca u mundua të japi gjithë garanci teknike për të siguruar këto votime të lira. Dhe gjitha pretendimet e tjera me qeveri teknike, me rezimin e Ramës e të tjera e tjera, ishin të gjitha jo logjike dhe të pamundura. Nuk ka precedent në këtë situatë të tillë qeveri teknike. E dyta për të kthyer pak tek ajo që tha Raki Pllari, se meqë që nga dhe çështja që diskutohet më shumë nga ata zgjedhja. Mbledhja, më ndjes për në prerë, ka mbaruar mbledhja në Partinë Demokratike nderuar të shikues, po të shikoni janë duke dalë kryetarët e partive aleate në këtë moment që po flasim, është Duka, Shehi, bashdojnë të dalin, si shtash në njerë, të gjithë protagonistët e trujesës e së mbrëmjes e sotme, është hera tretë që i mbledh të shojmë nëse do ketë në një artikulim për gazetarin Skëndaj, si shë pat, Skëndaj u përpoq të merte një deklarat, nuk pati me sa duket, nuk e di ma është një mirë apo jo kjo, pasi zakonisht ku ka lajmet mirë, ka dhe deklarata, po, apo jo. Ose të paktën të shohim nëse ja kanë lënë deklaratën kryetarit Bashat. Presin do të kemi lidhje të tjera me Partinë Demokratike. Po, për të kthyer pak tek data me që me sa duket që nga çështja që diskutohet më shumë. Këtu, atë në Shqipëri ka dy sesione ku zhvillohen zgjedhjet, pranvera dhe vjeshta apo jo. Dhe kjo se duket ndonjëherë si kapriço e Ramës kjo mos shtyrja e zgjedhjeve, ndoshta opozita e kërkon zhvillimin e zgjedhjeve në shtator dhe jo në korrik, por ne këtu harrojmë një fakt shumë të rëndësishëm. Mandati i ri duhet të mblidhet në datën 9 shtator. Mbaron mandati i këtij. Qofse pasaj zgjat, nëse zgjedhjet bën shtatore, tetore, nëntor, mandati i këtij parlamenti. Po patjetër, ky është puç kushtetues, jo problem. Domethënë po e shitar. Patjetër që kanë. Por nuk varet nga Rama ajo. Ky parlament e ka pushtetin deri në datën 9 shtator. Nëse kalon më shumë, si do qeverisë. Gjitha pushtetet pasaj janë të palegjitimuara nga vote popullore. Nëse bien dakord mund ta ndryshojnë shtatutin, nuk është hera e parë që e kanë bërë. Sepse nëse bien dakord ato mund ta mbyllin emisionin tënd.
Po s'kan lidhje me misionin tim ata, po ta kishin në dorë. Jo, minutë, jo, është shumë e rëndësishme kjo. Po ta kishin në dorë. Jo, jo, jo. Se do ta sjellë këtë çështje sepse dëgjojnë të gjithë. Jo, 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 edhe një herë. Sepse duhet, jo, ka shumë lidhje, ja ta shpjegoj unë, se dëgjojnë të gjitha emisionet. Jo, jo, një ditë. Po tani më dëgjoj, duhet të ta them unë se cila është lidhja. Po ja, një sekond. Ki durim. Kimë Enin e ke direkt. Jo, jo, një sekond Marion, po më lë ta mbaroj tani, ata mbaroj as ti. Po jo pra, po kjo ishte slogani i veri, pse në kohën e komunizmit jam i këtu. Te përdor rama për qetën. Jo, jo, edhe një tani ta mbaroj arsyetimin. Unë dhe pastaj. Jo, jo, një sekond. Po po, do na ndalojnë, do na ndalojnë. Ç'është? Ja një sekond ta them pra, ta mbaroj. Atë lartë sfera më të larta. Jo, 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 jo. Edhe ja ta them. Ç'është? Ç'e bëra lidhjen me studion e Enit, sepse ekzistojnë. Tani do bëjmë lollo kota këtu. Nëse nëse në një vend çdo gjë varet nga vullneti. Na trego si mbyllet ky. Ata parojnë, jemi këtë Vasili, ja pra të këtë të parojnë. Ervis, jemi këtë Vasili, jemi në auditor. Ata të qojë dhe në funda, po ishme auditor. Jo, jo, nuk jemi në auditor, të jemi dhe nuk e ndryshojnë dotë, më nuk e shtynë dotë. O do talë është një tjetër. Po tani do qëndrim, do mendimi tjetër. Po do talë, do talë. Linguistik. Po pa tjetër, pa tjetër. Ose po më të je këtu, nuk i do të bat. Do mendimi tim. Atere, zgjedhjet duhet të zhvillohen dhe të mundsojnë bledhjen e parlamentit datën 9 shtator. Kjo s'ka lidhje, po. Ka lidhje shumë. Unë të kundërshtova thjesht e elementi që the, këta nuk ndryshojnë kushtetutën. Po se ndryshojnë dot, nuk mund. Është shqetësuese po ta bëni. O zotri, këta Berisha dhe Rama 2008-ën ulën bashkë edhe një herë. Dhe për një natë ndryshuan. Jo, janë vetëm apo jo? Ekzistojnë disa parime që nuk ndryshojnë dot me vullnet politik. Cilat parime? Po fjalën e lirë mund ta heqësh ti në Shqipëri. Do vije bashkë ata. Cili është parimi këtu që nuk e bëjnë dot? Parimi e di cili është, që ky parlament e ka pushtetin deri në datën 9. Po u zgjat më shumë. Për arsye madhore të jashtëzakonshme deri atje. Ku ka shtym deri datën 9? Ka arsye më madhore se sa vota e popullit më që ta jepin çapo thotë. Kurdo? Po po, nuk ka rrolloj kavajme po dishte aq madhore. Nëse edhe një herë. Si e rrolloj kavajra në klub? Është tjetër çështje, është pushtet lokale. Është ska asnjë. Është vetëm kjo. Ska lidhje. Ose të mos janë ata njerëz që votojnë kryetar bashkisë atë janë njerëz dorës tretë. Jo, nuk ka lidhje. Shikoj kushtetuta. Jo, jo, jo. Shikoj që dëgjoj. Ai është ligjja sa. Shikoj që ka disa standarde vëlla. Ervis. Nuk ka rëndësi asnjë. Po gabim ka bërë nëse ka shtyrë. Do të them këtë. Po patjetër, po gabim ka bërë. Po pse problemi ka? Jo, jo, po nuk lejohet. Po fal, mbaj një përgjegjësi për gabimin që bëri edhe para. Ti më duhet më përgjegjësi, pse çaj më prokuror të mbaj ai përgjegjësi apo jo? Prokuror nuk je. Po atë nuk mos thua që është kaq e shenjtë kjo gjë sa që ta ndryshon dot. Jo, është pra. Sepse zgjedh me kavaj nuk duhet të shtyresh zotëri. Arjan, edhe një herë, nuk zgjatet pushteti parlamentit se do Basha dhe Rama, more, kuptoni çfarë thoni apo jo? Por e ke seriozisht? Po shumë seriozisht e kam, si se paskam seriozisht. Ky parlament mbaron datë 9, duhet mbledhet parlamenti i ri. Ora edhe një herë, edhe një herë. Pse? Se çaj kujtohet se është kapriço data e zgjedhjes. Ora më përgjigj mo. Po pse ti s'po përgjigjesh mo? Po jam, po dalem mund të përgjigjem me një fakt. Ma thuaj. Se kur ka president. Ma thuaj. Pse shtiu kavaja zotri? Pse anulloi zgjedhjet kavaj Rama? Si për sa për pse anulloi? Sepse s'kishte garmë e lart. Kurdo? Po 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 po. Se takon presidentin. Dale dale, do përgjigjesh ti do përgjigjesh ti mo. S'ka nevojë të ashtu. Sepse pushteti lokal merre me qetësi. Po, pushteti lokal është dorës tjetër gjë. Është dorës tretë. Po sepse pushteti lokal edhe një herë, pushteti lokal disiplinohet nga ligji thjesht, jo nga jo nga kushtetuesi. Ja dëgjoj të ke gabim. Kuptoni çapo them? Është dëgjuar nga presidenti. E kuptoni çapo them apo jo? E ke gabim rëvis. Po data ndryshohet, më nuk ka ndonjë problem. Po sikush e ndryshoi se s'ka ndryshuar sikush, data ekziston është akoma. Po jo, mos e tani Çani po thotë datë. Ka ndryshuar datën. Ajo është akoma ti zgjidhje çapo. Shiko, atë rund ditë them që zhvendosja e datës në korrik apo në shtator nuk është thjesht kapriço i një politikan, është detyrim, nuk e bën dot. Po ta thash edhe një herë, po këta njerëz që kanë detyrim, e kanë prish përpara. Po është tjetër çështje kavaj... lokal mor çani. Jo, po jo me ke gabim. Oheni, do bëj diskutim një herë. Futu atë në televizor. Tjetër gjë, është tjetër. Futu futu pak. Jo, eni futu tani dhe konfirmon. Jo. Po e konfirmon, ta konfirmoj, s'ka problem fare. Ka po të njëjtën rëndësi konstitucionale, njësoj si zgjedhje përgjithshme. Ke shumë gabim valla. Se është për dekret. Më beso. Po nuk ka lidhje dekret tani, nëse këtë debat e bëjnë dot. Nuk është ndonjë gjë keqe. Shërë pas të bësh dhe pak më fleksibël o burr. Jo, po patjetër, marr veshë bën pa. O çani mirë, të bëj një pyetje drejtorit të mapës. Jo, jo edhe një herë. Jo edhe një herë, të bëj një pyetje unë. Ta bëj një pyetje? Mbas datës 9, këtu bien të gjitha pushtetet, nuk kanë më asnjë legjitimim nga populli. Si do qeveriset ky vend? Mbaron mandati parlamentit, mbaron mandati i qeverisë. Kush do ta qeverisë këtë vend? Tani, kush do ta qeverisë këtë vend? Do të kuptoni çfarë thonë ata. Por çani thotë që kjo ndryshohet, që ka ndryshuar deri tani është dëgjë. Po ky është put, për çfarë është puçi i shtetit? Çfarë kujtoni që është puçi i shtetit? Mandati i parlamentit, më përgjigjesh pak çfarë është puçi i shtetit? Është marrja e pushtetit jo nga vota e popullit. Ajo, më sulot sot, po kur është marrja e pushtetit? Po është statuta. Po do zgjatet pa votën e popullit. Kur është marrja e pushtetit në Shqipëri nga vota e popullit, më di. Po mirë, kjo është tjetër diskutim tani.
si, do të jetë diskutim. Ariane, kuptove atë që thash? Po, ti kuptove që vjen shumë mirë ku mbaz datës 9 këtu s'ka dorë afati të gjithë pushtetëve. Ti lëm këto, po si ti lëkton ky shtempi diskutim? Kjo vallë vullnet politik. Po çvullnet mirë, vullneti politik. Vjen këtu dhe na mbyll studion e. Sipas jush e bën. E di ti që Edi Rama është duke gabuar që po i lëshon bashkë ato gjëra, di? Është tjetër diskutim do ta bëjmë mua. E drama, është duke gabuar që për i lëshon Lul Bashës të gjë, po sepse jam duke dalë pikërisht këtu pra. Pra ju po thoni që këta mund ta bëjnë çfarë duan. Po do të rritë njëherë, Edi Rama, me çfarë? Unë nuk e pranoj këtë, nëse ju e pranoni, dakor. Ne marrim një fjalë të lutem, që mos bëjmë mbi vendos se nuk dëgjohemi në ekran. Edi Rama, me çfarë të drejtë Ervis, ulë tani me Lul Bashën, thon dhe jep një zëvendës kryeministër e zëmë ose të pak. Po çfarë e jep molla? Çe jep ai kushtetues detyrë molla, po çaj, çka ndodhi? S'ka lidhje. Çka ndodh Shqipëri mo? Po janë dy gjëra. Po çaj e jep. Sepse është kryeministri i përgjegjshëm. Urdhë? Po. Mos do të rri vetë, çfarë ka ndodhur këtu që e jep? Sepse do të fusi opozitën në zgjedhje. Ah, bravo. Po, bra. Pra, nëse e bën për këtë. Pse mos shtyt edhe për të një datë të caktuar për këtë opozitë zgjedhje? Po thotë apo janë dy gjëra të kundërta. Do përdorim jo, do përdorim një standard. Po janë dy gjëra të kundërta, apo po do them për atë. Zot rri edhe një herë. Përderisa ky njeri është i përgjegjshëm, do të fusi opozitën në zgjedhje. Fal, o do më thuash këtë gjë për këtë rast? Po janë dy gjëra të kundërta. Jo për këtë rast vlen dhe për rastin tjetër. Janë dy gjëra të kundërta pra po të them. Po janë kundërta fare po valla. Ore, se si kryeminist e jetë. Po zgjedhjeve është njësoj si dhënia. Jo, s'është njësoj kryeminist. Jo, s'është keq për ta. Po nuk është njësoj për ata. S'ka asnjë dyshim s'ka. Ç'a lidhje ka? Po këtu mund qeverisë edhe në koalicion të madh mo, ç'a problemi ka? Po nëse është legjitimuar nga populli mo, s'ka donë në datën e gjitha pushtet. Populli se ka legjitimuar të ramë të jetë zëvendës kryeministit mo. More pse ai e PD-s këy mo valla? Populli, ai është kryeministër dhe ka drejta e morën kryeminist, ministra dhe zëvendës ministra këtë dojë. Mos ai kur fitoi votat, nuk fitoi të marri opozitën në fotin qeveria. Jen Terezia apo jo? Po dhe çani me fare. Ore ju po gatroni fakultetin e kryeministrit. Ore Berti, kush do të jetë ministri? Ore janë dy gjëra. Ju po gatroni. Ai heq këtë që e ka, që ka ftu votat dhe më mua që ka kundërshtar. Supozoj. Kush e ndalon këtu? Po da, kush legjitimiteti? Kjo është përgjegjësi politike. Atëherë mos ofron legjitimitet. Kjo është sjellje politike. Varian, po ti po ngatron sjelljen politike me parimet dhe normat e tjera. Janë dy gjëra komplet të ndryshme. Vullneti dhe sjellja politike ndryshon të gjitha. Po nuk i ndryshon të gjitha vullnetin, e kuptoni çfarë po thon? Për Kavajën ta thua, ta thua rast e Kavajës nuk ka. Data e zgjedhjes. Data e zgjedhjes nuk është kapriço njëri apo tjetrit. Kjo është detyrimi. Kjo tani informacioni i ri është që Basha i kanë informuar datat për negociatat dhe ka thënë që Rama nuk lëviz nga data 18 qershor. Ah, bravo. Kaq, kjo është e re, kjo është fakt. Në këtë moment i cili nuk pranon të ta quajmë shumë paketi me Kalister. Po mund ta shpjegoj një rarja. Nuk kjo është, nuk mund të gjë. Kjo është lajmi. Data e zgjedhjeve mund të shtyhet deri në momentin sa mundson mbledhjen e parlamentit ditën datë 9. Kto po them? Nuk po them që s'mund të shtyhet data e zgjedhjeve. Por që të mundsoj mbledhjen e parlamentit të ri në datë 9 shtator kur s'ka don. Raketari, por parimisht nuk është se nuk ka drejtë la. Po si mos ka don të gjitha pushtetet këtu, çfarë po thjesht. Por nuk është se nuk ka drejtë Çani kur thotë po ka vullnet politik këtu në Shqipëri. Me që ka vullnet politik dhe të vi këtu et na marrin, net na mbyllin studio dhe. Iliazaj, ku ke qenë ti në 2008-ën kur u bën sa ndryshime kushtetuese? Ka ndryshuar të gjitha këto. Ka disa gjëra që mund të ndryshojnë në kushtetutë dhe ka disa gjëra që s'mund të ndryshojnë. Kto s'po kupton? Data e zgjedhjeve si lokale, si parlamentare është çështje kushtetuese. Në 2006-ën për kërkesa me certifikata që kishte Rama, zgjedhjet u shtyn me 5 muaj. Kavaja po. Me 5 muaj, ku me 5 muaj? Ku di mesazh? Po vjen mesazh, më thonë mesazh. Mesazh, çam mesazh, mesazh militant ashtu e di. 5 javë. Po pra, edhe kjo datë mund të shtyhet me 5 javë. Se merresh me pjesësasion. Jo, çani edhe një herë. Ti nuk janë gjëra komplet të drejtë me Plarin. Mos u kërkoj se për Plarin. Pasi cilësinë. Çështja është kjo, që është Ervisi ka një të drejtë që kushtetuta thotë që mandati i parlamentit shtyhet vetëm në kohë lufte, thotë kushtetuta aktuale. Tani, atere si, jemi lufte. Tani të shkojmë të kjo. Ne nuk jemi konstitucionalist, po diçka kemi të dëgjuar dhe mund të themi. Kushtetuta është një marrëveshje mes shumë palëve për dhe një konsensus sa më i gjerë i mundshëm. Po. Pra që kërkon 92 vota. Dhe po. Me 92 vota kur ka një marrëveshje, kur ka një çështje të rëndësishme, kur vjen diskutim zgjedhjet, legitimiteti i zgjedhjeve, pushteti i popullit i ri që do krijohet etj. Bëhet një marrëveshje se s'ka kushtetuta këtu është ndryshuar për banalitete më të thjeshta të mundshme. Ta mbaroj. Robert, dhe bëhet një marrëveshje tuaj, sa gjëra mund ndryshojnë disa jo. Nuk shtyhet data e zgjedhjeve, nuk shtyhet afati i parlamentit se bien palët dakord se ky është parlamenti zgjedhur nga populli ka ky parlament që zgjidh tani, ka zgjidh populli apo jo. Dhe kushtet ne do themi që ky parlament bien dakord me të gjitha palët që jemi zgjedhur nga populli, e themi, ne do t'ja shtyjmë këtë mandat vetes që kemi zgjidhur nga populli për edhe 2 muaj të tjerë. Dhe kjo është e drejtë sipas teje? E drejta po drejtë, është sigurisht është e drejtë, kjo mund të bëhet
pastaj. Pata mund bien dakord dhe shtyn një vit. Pata bien dakord dhe shtyn një vit. Përballë rrezikut të zgjedhjeve komuniste. Shtyhet. Po çfarë fani? Çfarë komuniste që na presin? Përballë rrezikut komuniste një pushteti legjitim dhe një destabiliteti që mund të vijë. Sigurisht kjo është një gjë më e mirë për të procesat të shtyhet më të kjo. Po thua që ta po të bien dakord dhe shtyn parlament dhe një vit, dhe një vit e gjysmë. Si, pra rin aty pa i votuar. Një vit e gjysmë, po pa marrë votat. Kushtojnë vit e gjysmë, kushtojnë. Po derisa shtyn 2 muaj, mund ta shtyn një vit ata. Po po flasin për zgjedhje lira, po flasin për një çështje rëndësishme. Derisa shtyn 2 muaj, mund ta shtyn edhe një vit. Çfarë problemi ka? Ore ka një problem, ore ka një drejtë opozita që po kërkon. Po nëse opozita është dakord, bien dakord dhe shtyn një vit, as votojnë, as kushtojnë një vit. Kushtojnë një vit, çfarë kushtojnë 2 muaj, çfarë ndalon që ta shtyn një vit? Po mund të shtyn, mund ta shtyn. Mund ta shtyn, ai sa të sigurohen dakord pra. Sa të bëhen? Tu nuk Po, këtu skemi opozit korruptuar që kanë mbaj pushtetin qeverisë. Këtu janë legitimitet e zgjedhjeve. Po, patjetër. Po folëm me metafora dhe me sigurë nuk janë dalë mball ose punë. Këtu vullneti politik për interesa kombëtare dhe për situatë jashtëzakonshme, sepse jemi në një realitet që tashmë është dominuar nga opinioni që kjo është qeveria e drogës dhe ky është kryeministri mbjellësi, ky është pronari i drogës. Edhe kjo është dominuar, ashtu siç është dominuar nga ideja e kriminalizimit të parlamentit, e kriminalizimit të administratës, të cilat bashkë me korrupsionin dhe kriminalin organizuar janë teza që dhe zoti i theksoi si akuza apo situatë apo gjendje reale dhe realiste që ngren opozita. Në këto kushte, vullneti politik i forcave politike në bashkëpunim me njëra tjetrën, jo në kundërshtim me njëra tjetrën, mund të realizoj data të ndryshme zgjedhjesh në bazë të interesit kombëtar. Për këtë preket apo jo kushtetuta, kjo është një gjë që varet drejt për së drejti nga vullneti politik që këtu të mos ndodhin ngjarje të jashtëzakonshme. Ja, bien dakord parimisht me që Iliaza juridikisht e quajmë shërt është korrekte interpretimi apo jo? A ka mundësi ta marrë? Po s'është juridike, është logjike, nuk është. Ka mundësi ta marrë? Edhe politikisht. Kjo është edhe kjo përgjigje që thot zotëria është për pritje populli. Kur vete, për të studiuar, për të kërkuar. Dakor, po ka të drejtë në këtë gjë. Kështu do ishte apo? Ne po flasim. Kështu duhet të jetë. Ne jemi njerëz me burime serioze të komunikimit ndërpartiak, partiak, qeveritar, të dhe e dim që këtu tash luhet për datën për një arsye tjetër. Një forcë politike intereson shtyrja. Një forcë tjetër politike nuk i intereson shtyrja, se ka ndarë paret, ka bërë ato masat e veta organizative, ka ndarë ato ministrat, kush e ka, ka që fondin do e kështi për Lezhën, ka që për Vlorë, ka që për këti. Dhe këti i prishet gjithë skema, ajo që kishte me rak qadra. Kurse forcë politike opozitare, e cila po shkon në drejtim të shkëllqyër dhe sukseshëm kërkon, që ta lëvizim këtë, se deri tani u mora me dhënien e pamjes tënde si qeveri. Tani më lër dhe mua kohë të përgatitem për këto zgjedhje. Pra mund të bëhet. Mund të futim votimin elektronik, paraqitje biometrike të personit, të cilat realizojnë dhe janë pjesë e kauzës për zgjedhje të lira dhe të pastra, gjë që i intereson jo vetëm Partisë Demokratike dhe jo vetëm këtë radhë, po intereson dhe për zgjedhje të tjera dhe i takon vërtet Lulzim Bashës dhe Partisë Demokratike t'i bëj këtë kërkesa, se është kjo partia e zgjedhjeve me opozitë, është kjo partia e zgjedhjeve antidiktatoriale, antimoniste. Okay. Ky është kuptimi i çështjes. Pra mund të bëhet edhe pse nuk e parashikon kushtetuta, ndryshojmë kushtetutën. Nuk ka logjikë normale politike. Ajo datë që thua ti ose ajo datë që them unë. Po nuk koncept bëhet. Zoti Balli edhe një herë. Unë po them që data e zgjedhjes mund të shtyhet, nuk është se s'mund të shtyhet. Por shtyrja duhet të mundsojë mbledhjen e parlamentit deri në datën 9 shtator, kaq. Këtë po them, nuk është se shtyhet, mund të vë 23 korrik, mund të vë 10 gusht. Këtë po them, nuk është se po them. Pra, përfundimit të afatit kushtetues parlamentit sipas Iliazait. Okej, do vazhdojmë ta diskutojmë nëse kjo është e mundur politikisht apo jo, por edhe nga pikpamja e ligjore, legjislative, juridike etj etj. Do të kalojmë në një hapësirë publicitare, përpara kësaj një material për të kujtuar edhe një herë cila ishte paketa me Kalister dhe çfarë po negocohet sot. Dhe më pas me një hapësirë publicitare për të rikthyer analizës në studio.
McAllister apo McAllister Plus, emrat në fund nuk kanë rëndësi. Ajo që dihet me siguri është fakti që zyrtari amerikan ka vënë në truezën e bisedimeve, po atë paketë që David McAllister u propozoi palëve pak javë më parë. Në këtë paketë përfshiheshin: shtyrja e procesit zgjedhor mundësisht në 16 korrik, zëvendësimi 4 ministrave të qeverisë Rama me persona teknik të propozuar nga kryeministri dhe të pranuar nga opozita, zgjedhjet me konsensus të presidentit të Republikës dhe të avokatit të popullit, kreu i KQZ-s të ishte i opozitës me kushtin që shumica t'i lihej majorancës, si dhe monitorimi detajuar i zgjedhjeve e të tjerë. Ndërkohë që presidenti i Republikës tashmë është zgjedhur, opozitës i është propozuar posti i zëvendës kryeministrit. Por çfarë duhet të lëshojnë palët në mënyrë që konsensusi të arrihet? Së pari, Edi Rama duhet të pranoj që zgjedhjet të shtyhen në një datë tjetër për 18 qershorit. Burimet thonë se kryeministri nuk është i gatshëm të shkojë përtej datës 23 korrik. Ndërkohë opozita duhet të pranojë të futet në zgjedhje me Ramën kryeministër dhe tashmë duket se është pajtuar me këtë fakt. Gjithashtu opozita po shkon drejt heqjes dorë nga kushti për votimin elektronik, por qëndron fort pas identifikimit dhe numrimit elektronik të votës. Çështje tjetër që po negociohet është edhe momenti se kur do të votohet vettingu. Rikthehemi në transmetim, jemi drejt për drejt në programin së ty e hapur në rrotë rishikues, po flasim për zhvillimet e fundit politike. Ka mbaruar para pak minuta është takimi i kryetarit të PD-s me aleatët në selin e Partisë Demokratike. Sipas informacioneve, deklarata nuk kemi ende, sipas informacioneve jo zyrtare, pikërisht Basha ka informuar aleatët për faktin që është kryeministri Rama i cili nuk pranon shtyrjen e datës së zgjedhjeve. Ky është informacioni i fundit nga negociatat e deri tanishme të negociuara, të ndërmjetësuara fundmi dhe nga amerikani i ji. Rakiplari, pika e parë e paketës McAllister përmbante këtë gjë, shtyrjet procesit zgjedhor mundësisht për në 16 korrik, dhe më pas vinin 6-5 pikat e tjera. Rama ka ndruar mendje prapë, se në kohën e McAllister i dha okej shtyrjes së datës së zgjedhjeve, të pak nderin korrik. Mos gaboj. Shiko, shtyrja, paketa McAllister është ka vetë fjallën paketë. Pra parashikon një sër masash për të që kanë një që njohin, pra ideja është kjo. Do të marrim, do të kemi parasysh deklaratën e Bashkimit Evropian ditën që u paraqit paketa McAllister, e cila thoshte që paketa McAllister propozohej në kuadër të disa parimeve, dhe parimet ishin këto: një çështja e narkotikëve dhe dyta dhe problemet me krimin dhe me në zgjedhje. Dhe duke adresuar këto dy probleme, kjo paketë jepte edhe masat, të cilat ishin shtyrjen e datës së zgjedhjeve, emërimin e 4-5 ministrave, pra ndryshimin e strukturës qeverisë dhe emërimin e 3-4-5 ministrave teknik në ato ministri ku parashikohet që të ketë presion mbi votuesit e tjerë e tjerë, dhe disa masa tjera teknike me KQZ-n e tjerë e tjerë. Pra adresimi ishte çështja e drogës dhe çështja e krimit në ndërhyrjes së krimit në blerjes së krimit në zgjedhje. Në kjo pikpamje, refuzimi i shtyrjes së datës së zgjedhjes, megjithëse ne jemi të qartë, jemi korrekt, ne nuk kemi ende një qëndrim zyrtar nga kryeministri, pra informacionet janë nga kampi opozitës dhe do të jemi korrekt deri tani që është opozita, është Basha i që ka informuar aleatët se kryeministri nuk pranon shtyrjen e datës së zgjedhjes. Pra, logjika të çon te kjo pjesë që mos pranimi i shtyrjes së datës së zgjedhjeve do të thotë që është refuzuar e gjithë paketa. Sepse presupozohet nuk është thjesht për të marrë diçka nga ai, për të marrë diçka edhe nga këta dhe për gjetje të mesme dhe për të bashkuar ca kalamaj që zihen. Problemi është i adresohen ti 2-3 çështje parimore që kanë zgjedhjet në Shqipëri dhe shkohet për të eliminuar këto sa më shumë të eliminohen. Nëse është kështu, pra, si shpjegohet ky ndryshim qendrimi, nëse kjo është e vërtetë? Unë nuk mund ta logjika është kjo që kryeministri deri tani kishte mbështetjen ndërkombëtare. Kjo ishte shumë e qartë. Pra ka pasur mbështetjen e komisioneri Han, bëri letër të hapur ndaj shqiptarëve dhe tha që Partia Demokratike zgjodhi vetë qëllimisht mos hynte në zgjedhje. Dhe në këtë kuptim kryeministri deri dje ka qenë i mbështetur ndërkombëtarisht për të shkuar në zgjedhje dhe për të legjitimuar zgjedhjet dhe pa opozitën. Dhe në këtë kuptim ka qenë të besoj se në negociata ka qenë i fort kryeministri nga kjo pikpamje. Ka pikpamje politike për të negociuar një datë që do të donte ose avantazhe elektorale që do të pëlqejnë atij. Po, kjo është logjika. Tani pjesa tjetër është çështja që ta mbaroi është e fundit është që këtu çështja është pra sipas vetë McAllisterit që ka negociuar këtë çështje është janë dy
problemet janë droga dhe krimi që duhet adresohen. Dhe këto duhet marrin zgjidhje, nuk është çështja për të bashkuar dy elemente për të bindur disa njerëz që duan të hyjnë në zgjedhje. Kjo është ideja. Po, Ballio me Paçani. Po. Unë mendoj që fiksimi i ramës për ndryshimin e datës ka të bëjë dhe zbulon faktin që ai asnjëherë nuk e ka dashur paketën me Kalister. Sepse ai ka mbrojtur në inconștientin e vet dhe në gjitha mjediset konfidenciale të partisë të rilindjes, jo të Partisë Socialiste, sa ai s'ka qenë asnjëherë dhe s'do jetë kur kryetari PS-s, ai është kryetari i rilindjes. Ai ka nuk ka dashur opozitën në zgjedhje dhe ka pasur deri në fund idenë që këto zgjedhje t'i bëj pa opozitën dhe të realizoj të japi atij të partisë që është ai që ka bërë, që ka qenë drejtori keshit, një krye hajdut i Shqipërisë dhe që do jetë në hetime shumë serioze në vitet e ardhshme, edhe t'u japi këtyre ca vota dhe të krijojë një opozitë sipas modelit të zgjedhjeve të vitit 45, sipas atit të tij shpirtëror Enver Hoxhës, për ta bërë zgjedhjet me gogla, jeshile dhe të verdha, atë kuqe siç e kishte ai. Tani ky është vënë përballë një faktori shumë dinjitos, shumë me integritet, siç është paketa me Kalister e propozuar dhe paraqitur si paket negocimi dhe zgjidhje nga MFA-s. Pa ka mundësi ta. Dhe nga zoti i. Në këto kushte, ai është vënë përballë një fakti që i zbulon të vërtetën atij. Dhe duke qenë kështu, ai nuk mund të pranojë datën shtyrjet e datave, megjithëse paketa me Kalister fillon me shtyrjen e datës. Dhe ai zbulon këtu një të vërtet shumë të madhe, që mbështetja e ashtu quajtur ndërkombëtare që ai kishte nga klani i Vllahutinit, ju e shihni këto ditë që Vllahutini ka humbur, përveç se i është hapur proces aty në Bruxelles sot, kupton, ka një padi gjyqësore për të, kupton, dhe letra e Hanit që ishte modeli i letrës Dacibaus të Enver Hoxhës, kur flet klasa nuk flet burokratizmi, këto të gjitha kanë ikur, janë mbyllur dhe gjithë mashtrimet dhe tërheqjet e deklaratave nga modeli i Vllahutinit për çdo nevojë që kishte Rama, tani ai është ball për ball dhe në ditët e ardhshme ai do jetë edhe më keq akoma, që do të thotë se ai do të zbulohet deri në fund bashkë me klanin e vetë të korruptuar dhe që do të jetë objekt i hetimeve serioze të ardhmen me Vllahutinin dhe të tjerët, që deshën të krijonin në Shqipëri precedentin kriminal pas krimit të drogës dhe krimeve të tjera, okay, që të jetë pa opozitën zgjedhje. Ideja është qartë, Çani. Ndërkohë, na ndiqni live në Facebook, ndërruar dhe shikues, në Balkan Web, në faqen e studios Sapur në live stream, gjithashtu, na ndiqni në faqen tonë Facebookut edhe live, Çani. Po, Ani, vetëm, do të përgjigjesh edhe një herë pyetjen që dhe jam dhe unë disa më i fokusuar që mos... Pse më ndroj mendja Rama për datën e zgjedhjeve, kur më parë me paketën me Kalister përfshi edhe shtyrën datën e zgjedhjeve e kishë pranuar? Për mua, unë nuk mendoj, unë kam mendim tjetër, në fakt, duke qenë se jemi duke hedhur falë, sepse ne nuk dimë asgjë, sepse gjithçka po ndodh tani. Po, dhe informacioni është një gjithçka po ndodh tani, kështu që edhe të rishin kusit. Ne dimë që ai nuk e ndryshon datën 18. Jo, nuk e dimë. Ne kemi zyrtarisht, sipas Partisë Demokratike. Unë kam mendim tjetër, derisa gjërat konfirmohen. Po më që ti më bën pyetje pse ka pse kam dëshuar mendje më thë apo jo? Pse thënë nuk është në datën? Un vazhdoj të mendoj që në politikë nuk ka tabu. Nuk ka tabu, edhe ku bëhet fjalë për kushtetutën. Për shembull, vetëm një parantezë të bëj dhe këtu s'do bëj debat tani me Ervizin, pastaj do bëj prapë zhurmë. Për shembull, mesazhet që erdhën pasi unë i thash Ervizit që në fakt nuk është tabu se kushtetuta nuk është ndonjë tabu edhe sikur të shtyhet për të ndërtuar, merr një mesazh. Në fakt ai person që unë s'e njoh, më duhet të diet jurist që më thotë më thot zoti Çani, mund ta pyet, mund t'i thuash zotit Iliaz, e thot që le të shikoj, thot hapi Google-in dhe shikoj afatin e KLD-s në kushtetutë. Për shkak të KLD-ja thot ky ka mbaruar që në prill dhe vazhdon të jetë në detyrë, ndërkohë i ka mbaruar afati që në prill. Mund të kthej një përgjigje unë zotëris. Prit. Jo, mund t'ia kthej një përgjigje. Po ja po të mbaroj apo pse ka qenë situuar apo? Po jep ja numrin në ditë vazhdon. Kështu është në parlamenti thot. Jo. Pra njësoj. Po s'është kështu. KLD-ja është institucion kushtetues. A të kthej një përgjigje unë. Am pyetje zotëria që të sqaroj edhe një herë. KLD-ja nuk legjitimohet me votën e popullit. Është pushtet që vjen nga parlamenti.
Ndërsa, edhe një herë tani, të lutem, më pyetë, ta mbaroj. Ora është institucion kushtetues. Jo, jo, edhe një herë, të lutem, ta mbaroj. Mos bërtit njerëz sonë. Po ta mbaroj pra tani. Orvis. Po s'po më lë një herë ta mbaroj një rastësi. Orvis, edhe një herë, edhe një herë. Unë nuk e bëra për debat këtë gjë. Po jo, po derisa më pyet, derisa më pyet. Ishte duke jurenit. Ai është, nëse është jurist, është turpi madh një herë që e thot këtë gjë, sepse nuk kupton asnjë gjë. Po nëse është jurist, nëse është jurist, po ja ta them pra. Unë jam politolog, çfarë rëndësi, pse çfarë është drejta kushtetuese? Juristët janë çik më çik tjetër çfarë është drejta kushtetuese? Drejta kushtetuese politike, gjithologë, edhe një herë. Orvis, ta të përgjigjesh. Këshilli i lartë drejtësisë është institucion kushtetues apo jo? Po, pa të përgjigjem. Po një sekondë. Po jo pra, po s'është po tani unë e di që ti je mjeshtër i komunikimit dhe për të bërë taktika kështu, po mandat ta mbaroj. Tani ta mbaroj çani, një sekondë, ta mbaroj. KLD-ja nuk është pushtet që vjen nga vota e popullit, vjen nga parlamenti. A më kupton? Ndërsa parlamenti është pushtet që vjen direkt nga vota e popullit, janë dy gjëra komplet të ndryshme. E kupton çfarë po ngatrojmë? Mirë. Atë si mirë, po pra, se kjo është ide. Ore, kjo do mbetet për të konfirmuar, okay, për të verifikuar. Atëre, po lidhu me atë vetë lidhet tani me këtë. Unë nuk jam vetë. Jo më jo, po kjo është çështë, kthe thar si shembull më thjesht për të. Ideja është kjo, Eni, që unë mendoj që Edi Rama nuk e ka tabu. Shtyrjen e datës. Edi Rama është duke luajtur tani. Është duke luajtur, është kaq e thjeshtë. Sa unë për cilin flet vet. Unë mendoj që vazhdojmë të jemi në epokën në një epokë të vjetër politike, në një kohë të vjetër politike, ku jemi duke përjetuar ata që konsumojnë politikë, thjesht elemente lingvistike të politikës, nuk ka akt akoma, nuk kemi akt. Pra gjendja është e ngrirë. Çadra është atje. Rama nga ana tjetër është këtej. Të gjitha palët herë bëjnë sikur, herë kancerozisht, po jemi eni vetëm në nivel në nivel të artikulimit gjuhësor. Pra jemi thjesht te gjuha, nuk jemi te aktet. Nuk ka akte akoma. Dhe me akte nuk kuptoj diçka tjetër. S'kemi akte. Unë e quaj Krisma në emisionin tim, që mund të merren edhe simbolikisht, po në fakt, me sa po shoh, momentet e caktuar nuk do jenë thjesht simbolike. Sepse, po të shofësh trendin e gjërave, një grup kërkon të eliminoj juridikisht një grup tjetër. Pra, jemi futur në një luft ku të luftohet me mjete juridike. Pra, kush fut në burg kë? Për mua, kjo është gjëja që normalisht ne duhet të diskutonim për studio televizionit, që edhe njerëzit kishin një... Për të thuar, për çfarë bëhet e gjitha kjo? Ku ke nevojë si shpyeti telefonikusi? Po për çfarë bëhet e gjitha kjo? Gjitha kjo bëhet kush sot ka mundësi të kontrollojë juridikisht, juridikisht një strukturë të caktuar ku të hapet çështje penale për rival politik, qofshin këta brenda kampit apo jashtë kampit apo kundërshtar. Dhe për mua loja është këtu, po s'kemi mbritur akoma atje. Dhe ndoshta kur të mbrim atje, kur një band kërkoi të eliminojë një band tjetër me mjete jo politike, atëre do kemi krisma. Unë mendoj kështu. E ke qenë kur Betingu, por përgjigje pyetjes tënde, unë mendoj që Edi Rama nuk e ka tabu fare shtyrën e datës, ai është thjesht duke luajtur dhe ne do marrim vesh në orët që vijnë se çfarë kërkon ai në fakt. Pra ai thjesht bën presion, i thotë jo, nuk ta jap atë. Me siguri mendoj unë, me siguri duhet të presim. Do bëhet Betingu kusht apo jo? Pra Betingu do votohet para se thuash gjëra që do të shoh para zgjidhjes. Nëse zhvillohet. Po pra, apo mbrapa. Të shohim se me çfarë luaj. Është kushta, është kushta. Po për mua nuk është të folëm ne deri këtu. Për mua nuk është lojë shaueni, ha. Për mua nuk është lojë shaueni, ngatroj shumë njerëz. Unë mund ta plotësoj pak. Po, mund ta plotësoj. Është një poker me hile shumë që po bëhet. Poker me një blok pa parë. Kjo që thot Çani karakterizohet nga një sinqeritet shumë i thellë. Te zoti Çani thot të drejtën e një bande që ka hallin e Vetingut që do të dënojë një palë tjetër. Dhe kjo bandë është banda e Edi Ramës. Nëse sepse më fakt, unë nuk thash se cila është. PD-ja ka kauz vetëm zgjedhjet e lira të garantuara. Dhe është gati që Vetingun ajo ta votoj dhe gjithë ajo. Je dakord që opozita ka vetëm kauz. Dhe kjo është kauza më e madhe. Më e madhe. Po vetëm atë ka. Bile është gati ta votoj Vetingun dhe përkundër fobis dhe propagandës që ngriti Rama që këta kanë frikë drejtësia, ata s'ka kush ketë frikë drejtësia, se gjithë organet e Vetingut që të ngrije nuk kapin as Majlida Bregun me projektet që ka dhënë, as Ridvan Bodër, kapin Arben Ametajt, Damjan Gjiknuri dhe këta dhe Edi Rama. Prandaj,
Partia Demokratike është krejt e lirë ta votoj sa po ai të garantoj zgjedhjet e lira. Me një herë, o Fari, edhe zgjedhjet e lira, mas garantizë të zgjedhjet e lira. O Fari, a ka përshin të baroj? Me një herë, pas garantimit të zgjedhjet e lira, pra aplikimit të paketës me Kallister, për dëja me letësin më të madhe për dy ditë, për një ditë e voton vetiku nuk ka problem. Probleme ka me këtë ligj pa atë ligj ajo e voton. Ata kanë vështirësi. Mund të them, me një herë. Apo sipas paketës së ishte një kolegë që ky të pranoi paketën me Kallister, shtyrjen, zëvendës kryeministrin, ministrat. Pse? Shiko ku ishte. Do ta themi ashtu qindërsisht pa. Përdeja ati i ka hequr 4 ministrat, mes cilve Benjaminin, kundështar të banditit tjetër e rëmë Veliaj, Sajmir Tahirin, janë zori në jashtë, asë në stol nuk është muaj. Vje për qak sekretari PS-s, për është me i damkosur si një protagonisti narkotrafikut. Tani 4 ministra e hoqi, i merë dhe 4 ministra, bëhen 8. Edhe i zërës kërë ministrë, a i ishte më mirë me e dorëzu këtë. A kupton, ai është kreti baruar. Kreti vdekur. Po kthehemi te vetë politikisht. Kjo është ja, mund të them, shikoj, çështë, unë nuk e di tani qendrimin e ri të Partisë Demokratike në këto negociata, po deri tani sa kam dëgjuar, kemi thënë që ne vettingun e votojmë sipas paketës së 21 korikut apo jo. Kështu ky ka qenë qendrimi i kryetarit të opozitës. Pra ne nuk jemi dakord me këto ligje që janë aprobuar. Çfarë datë dëgjove ti këtë? Po e ka thënë Zoti Basha këtë gjithë atë. Kur ma thoi datën që sa kështu. Tani u mbajmë datën dhe orën fikse. Nëse nuk e mban dhe nuk je në gjendje ta dokumentosh, mos e merr si thashë të them, se ka një formulim më interesant. Po pse ato që thati më përpara në çfarë orë i ka thënë Zoti Basha, në çfarë dite? Këtë duhet ta kisha thënë kur fola unë, jo kur pyet aty se del si argument ky tani. Jo se del si argument. Çështja është që qendrimi zyrtar i Partisë Demokratike ose i kryetarit të Partisë Demokratike ka qenë që vettingu duhet parë sipas paketës së 21 korikut. Apo jo. Dhe qa është thelbi kësaj? Dhe cili është problemi që ka PD-ja me ndërkombëtare? Është sepse Partia Demokratike i ka dalë nga marveshja. Ata patë një marveshje, e konsideruan çështjen e vetingut të mbyllur, ndërkohë tani që më vonë, e refuzon... Ishte Rama që... Po tani më lëta them gabim. Tani, të lutem shumë, më lëta them gabim. Të pak, me që di gabim, më lëta them gabim. Kjo është ideja. Nuk duhet të thëmë se edhe në fillim të detyrës... Jo, nuk janë fillim... Këto janë çështje që u kam 10 vite që merem, nuk është se era e parë. Jo, si politolog, thashë shikë. Po pse çfarë është kjo që po flasim këtu? Jo, jo, po. Çështja është që ideja është kjo që se më ndërpreve dhe arsyetimin, unë s'të ndërpreva në fakt. Kushti i vetëm që ka qenë, që ka pas Partia Demokratike, ishte largimi i Edi Ramës. E një shiko, e kupton cila logjik politike e pranon, që tani një kryeministër me këtë majorancë, me këto vota, të dali para shqiptarëve dhe t'i thoj, po, unë jam kriminel si që më akuzojnë këta, do iki nga qeveria dhe pastaj do vi të garoj me ju. A ka logjikë kjo? Mos fol paketë vjetër, mos fol paketë vjetër. Pra se gjitha për paketën me Kallister. Deri tani kshu ishte. Deri tani PD-ja i kërkonte Ramës, të ikte nga qeveria, të pranonte të gjitha akuzat, të pranonte të gjitha akuzat dhe pastaj të vinte të garonte me këta. Po pse? Mos shkruaj kujtime. Jo, tani te paketë. Nuk është absurd kjo, ky qendrim, është absurditet. Po një moment Elvis, shiko. E drejtë është kjo që shtrove. Ti shumë saktë, por problemi qëndron. Shkoj problemi që ndryjo, problemi që ndron që qeveria, sipas deklaratës së Bashkimit Evropian, ditën që ka ardhur me Kallisteri, e ka pranuar këtë pjesë. Pra ka pranuar, pra qeveria ka pranuar qëndrimin e zyrtare. Falë mor, një sekondë. Zyrtare, nuk zyrtare, zyrtare, deklarata zyrtare BE-s to. Jo, jo, për datën tani dhe për gjithë kushtet e re. Elvis, më dëgjoj, pak. Deklarata e Bashkimit Evropian ku erdhi me Kallisteri thotë për të adresuar çështjet e drogës dhe të krimit në zgjedhje. Po. U paraqit kjo paket. Po. Majoranca e pranoi, opozita jo. Pra majoranca ka pranuar. Po pse po zgjedhur marrëveshje me dispar. Jo, jo, zgjedhur, jo, jo, këtë ti po them tani. Merr leco tani se ndërkombëtar thanë që për të evituar çështjet e krimit të jorë për të adresuar, për të adresuar çështjet problematika që kanë ngritur opozita. Jo, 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 opozita, jo, jo, këto çështje që ekzistojnë vëlla. Ishte ta marrë. Edhe një, merr leco tani që ta mbaroj, që ta mbaroj. Vettingu, vettingu është e vërtet kjo. Është një gabim shumë i madh i opozitës aktuale, sepse që nuk e ka votuar sepse i ka lënë një fushë të lirë kryeministrit aktual,
që në mungesë të bilancës qeverisës të merret vetëm me vetingun dhe të bëj fushat vetëm me vetingun. Ja ka lënë fushën e lirë atij. Nuk e di, deri tani jo. Deri tani jo, nuk e di më tej. Deri tani kryeministri është rehat fare. Ka bërë një fushat ku thotë neve votoni ditën e 18 qershor për gjykatat e korruptuar. Në fakt edhe PD-ja në fushat ka qenë këto 3-4 muaj. Dakor, po, është jo efikase. Merrej me bujqësinë, me taksat, me arsimin. Fushat ka bërë. Patjetër. Të lirë edhe të ndeshme. Të pandeshme fare se me të drejtën, nuk ishte drejtë. Me të drejtën e vetë si normale që ka bërë. Jo, jo, po. Çështja është nuk ishim. Jo, jo, e pandeshme, se nuk ishim në fushat zgjedhore dhe ditë për ditë bënte fushat elektorale. Nuk e keq tani. Që nuk adresonte çështjet tarsi. E vis po demokraci fushat e shikoj kur merr pushtetin deri 4 vit më fushat. Tani unë e di që në konceptin e shkencave politike ka lindur fushata konstante. Kjo e pranoj këtë permanente. Fushata konstante. Po këta thonë që nuk jemi fushat, duam 10 lira, po kërkoj fushat. Ora, kjo është edhe fushat patjetër, po u them të gjë që kanë bërë gabim. Po them, po bashkohem me ty që nuk kanë votuar vetingun dhe ky ka që i kanë lënë fushë të lirë kryeministrit. Në këtë moment jemi në një moment tjetër që un tani dyshoj që nëse kryeministri në këtë moment që kjo paketa me Kalister parashikon dhe vetingun ndoshta për votimin e vetingut tani. A është interesuar me kryeministrin të votohet vetingu tani apo jo? Sepse ndryshe pastaj ikën kali betejës fushatës. Me çfarë do bëj fushat pastaj? Me çfarë do bëj fushat pastaj? Për tu parë pastaj është thelbi që po të ska fushat. Ai intereson në këtë moment, ai ti intereson shumë. Mendoj un kryeministrit, është në drejtë atij politike, se palesh ai intereson që tani të bëj fushat, që opozita s'do vetingun gjykatës e korruptuar, mos merret fare me bilancin e tij, të bëj një parlament monist dhe ta bëj me një opozitë emëruar, të bëj një veting të mirë dhe të bukur shumë me një opozitë të re. Unë thashë në fillim, në rregull është. Në lesur është një ide. Në vetim në rregull është. Ndaj vetim, po unë që do edhe qendrimet politike këtu, nuk e besoj që është aq opozita është kaq një. Po. Jam shumë dakord me Raketbari, me një fjali këtë Raketbari, për ata që për njerëzit që kanë gjithmonë dëshirë në emisionin, në emisionet televizive të marrin vesh kufle lepuri, se kështu u hap emisioni. Raketbari me fjalë më të thjeshta tha këtë gjë në një fjali. Në këtë pazar, le ta quajmë pazar për marrëveshje fjalës, se nuk është pazar, është negociat. Po në këtë pazar politik që po ndodh këto momente, ne të gjithë dhe njerëzit janë kurioz për të parë Rama po mban fort datën 18 qershor, pra nuk i shtyn zgjedhjet në shkëmbim të çfarë? Në shkëmbim të vetingut apo ndo gjë tjetër? Në qoftë se i mban në shkëmbim të vetingut, atëre është e drejtë. Atëre ai është koherent. Po në qoftë se 18 qershorin e nuk e lëshon, jo për vetingun, po për ndonjë gjë tjetër, atë konfirmohet teza e Balliut e Farit. Mund të dhe këtu tani do shohim se do luhet. Kjo është shumë interesante. Për çfarë në fakt po luan sipas teje Rama apo pas Balliut? Unë mendoj që Rama e përdorte atë të vetingut thjesht për një agjiprop komunist të asaj, sepse unë ta shpjegova konkretisht atë që PD-n dhe njerëzit e PD-s, që unë do kisha dëshirë disa të zite vetingu edhe nga ato të PD-s, që ta kesh qarti. Që mos kujtoti që ajo qeveri nuk ra kotë, rase disa ministra kanë bërë zarare serioze. Kanë bërë, se kujtoj kotë. Enia, mund të më digjosh, se do të them një fjali që se kanë thënë asë i ekran. Qeveria që erdi, me pjesën e korruptuar të PD-s, për të cilën ra PD-ja nga pushteti, bërë aliancë dhe koalicion. Dhe disa ministra të PD-s janë mysafir të darkave, ish ministra, mysafir të darkave dhe drekave shumë konfidenciale me ato të qeverisë Rama. Tani apo dhe më parë? Tani. Që nga dita e parë që ka ardhur Arben Ameta ta zënë në pushtet? Dhe që ta dishti, këta do t'ishte shumë mirë të zite vetingu, tu numëroheshin projektet ku i kanë dhënë lekët që kanë vjedhur ku janë. Po si Fariu, se Fariu këtu thot tani Fariu këtë e bën për arsye të tjera. Mi më bëj çfarë bëj unë atë. Jo, për sekond, Fari. Ata mbarojnë. Po jo, por nuk është logjike kjo thotë. Po se vetingu nuk do zëj ata që do timë zotrin. Jo, po jo, në rregull, po vetingu, vetingu, do të ata nuk i zë dhe do zër këta. Prandaj PD-ja. Po pse? Gati ta votojnë. Se do zër ata Allah, ti futej me themel. Po se ka ligjet se kur ta ndrishin nuk kanë fuqi. O Fari, o Fari. Jo, Fari. Jo, Fari, si, teza ime që kam thënë të jeni, historikisht, është kjo. Si. Që të gjithë ata që mbi ty, se ti sot jetë tek Lali, po nuk të numërohet, po vajte në një vend tjetër, apo mua, apo. Po fjala mia. Jo, o Fari, dëgjoj. E kupton. Dëgjoj, Fari, dëgjoj, o Fari. E kupton. Edi çfarë ka thënë? Unë kuptoj shumë mirë. Tash gjë shumë të mirë për ty. Po ti nuk thua, po ti thua gjë tjetër. Po. Që në fakt nuk duhet mitizuar reformën drejtësi nga cila do palë që e bën ose që propagandon, sepse nuk do ketë reformë drejtësi, Fari. Është e gjitha një gënjeshtër e re
që duhet të hedhet njerëzve për një periudhë saktuar. Dhe sigurisht vetëm në Shqipëri, por kjo mund të ndodhë sot në Serbi, kjo mund të ndodhë në gjitha vendet e Ballkanit. Është një eksperiment që po bëhet me këto vende. Ku? A ka mundësi të një sekondë fari. Ku dosjet do përgatiten, edhe kur s'ka prova, do futen prova, do sajohen prova fari si në kohën e xhaxhit, që ti e di shumë mirë, do sajohen prova fari. Dakor? Këtë e bën vetëm Soros. Prit pra. Po pyes, këtë do ta bëj. Çaj di këtë amerikan. Jo, po pyes, un pyetja. Mos di hëngjë ti tam. Jo, nuk i di fare që ju. Arja, po alternativat e tjera të Shqipërisë. Mo nërvizë, unë nuk është Rusia, vllazëria muslimane, ose me forca tona si në kone komunizme. Unë refuzoj të bëj debat naiv në studio. Jo, nuk është naiv. Nuk është këtu ti po më nxjerr mua, që ka të argjoj. Jo, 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 nuk thash këtë. Atëre, ky është biznes, zotëri. Alternativat e tjera të Shqipërisë, dikush që duen... Po qa do bëjmë? Mos më bëzhur. Jo, pjetje e para, varoj që të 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 Nuk i zë, as ata as këta, sepse është kjo që thua ti. Dakor? Po çka ke atë? Kështu, ç'tash gjë? Po pse ti ke njerëz? Po s'kisha mbaruar, ti zdurove se ke tez shumë të drejtë. Po sepse u bjemi çaf detyrë kot më. Dakor, jo, po ta them unë ty atë, që thash më. Ti ke fjalën Çani. Ti ke hallin asaj dark, ti s'ke qen aty, ç'ke? Po kujdat, jo, o fari. Ti atë teori e ke tamam. Dhe u s'ka asi besim që ai vetiku do bëj nga këto gjëra. Asi. Kam informacion të fundit. Prandaj unë të them këtë gjë. Që PD-ja kur nuk e ka pasur përbet votimin e vetimit. Atëherë do të ishte votuar me kofari. Me një herë. Pra, sa po vjen edhe me risku. Garancia zgjedhjeve të lira. Edhe me risku që ti e di shumë mirë. Po. Që drejtësia në momentin e parë do funksionoj dhe drejtohet nga ai që do e kontrolloj. Pa tjetër. Je dakord me mua? Ky është Rama. Pra dëmi kolateral? Rama. Për momentin po. Po. Dëmi kolateral do jetë. Ajo nuk është drejtësi, është dhunë. Prandaj kërkohet zgjedhje të lira. Që të vendoset drejtësia. Enia, mund të dhe diçka se... Jo, një moment, me njerë më pas informacionit që në japi Raketlajt. Ka një informacion, Raketlajt. Në fundit që Rama ka vën kusht gjatë negociatave votimin e vetingut, opozita e ka pranuar votimin e vetingut, dhe Rama e pranon paketën me Kalister pa shtyrjen e zgjedhjeve. Pra kjo është informacioni i fundit. Edhe pse opozita ka pranuar vetingun. Opozita ka pranuar të votojë vetingun. Pas për votimin e vetingut. Informacion të besueshëm. Nuk jam 100% i sigurt, por vim te teza e Çanit, që nëse mban peng datën. Për çfarë mban? Për vetingun është koherent. Dhe në këtë moment, nëse është vërtet ajo që thotë, është inkoherent. Po, inkoherent se do të hedhë poshtë gjithë paketën. Gjithashtu. Se është i paketës. Po, arsye se pse është inkoherent. Do të kujtoj publikun që deri para kësaj pakete së famshme McAllister, thuaj që Rama nuk e jep karikën e vet. Dhe un kam qenë nga ata që kanë thënë skap sta japim valla, o do rezon me vota ose protestat në ta popullore. Për desa ashtu, ai ka drejtën vetë ri atje. Ikë. Ne ishim në shtëpi jam çadër, po. Në shtëpi akoma. Tani. Atëre. Deri këtu e kuptoja që i këti Ram dhe atëherë të gjithë thoshin, ore, nuk kanë si bëlla, të votojnë vetingu, ta pse s'bëjnë vetingun? Tani që se këta bëjnë vetingun, ky pse nuk, pse vazhdo në akoma thotë jo? Pse nuk shtu në zjedhjet? Ku e ka pra? Dhe tani, presim që të marrë një vesh të gjë, se nuk e, ne në fakt nuk e dim. Po kjo është shumë trishtu, se kjo zbulon gjithë, a i zbergun e ti negativ. Po kushta fatu? Nuk e them kush më tha, po shumë më jo, kurse ata më thanë gacini kam, ta kam thënë manga kam. Burim, zoti Shani, kjo tregon që icebergu burim i lart, kështu që merrni seriozisht që thot Rakiplani. Absolutisht po. Gjithmonë serioze janë ato që thot Rakiplani. Po ta konfirmoj. Na mundon të jeni po i besueshëm shumë i media sa ora. Po ta konfirmoj që e voton dhe ta thash përpara se ai të thot informacionin. Nuk e ka problem Partia Demokratike për ta votuar. Nuk e ka problem. Ktu është çështja e Ramës. Është vetëm e Ramës. Donte me çdo kush, por nuk fiton zgjedhje ai. Unë nuk donte ai të hyjë PD-ja. Nuk donte ai të hyjë PD-ja. Edhe unë nuk besoj. Çe do lëvizi ka dhënë? Jo, një. Atë gjithë kushtet e negociatave duhet parë në paketë njëherë, sepse nuk mund të marrësh një element. Po, nuk mund të marrësh një element atje, një element këtu. Jo, është parë në paketë, kjo është datës. Kur të dali të bëhet publike marrëveshja, gjithë paketa duhet parë në tërsi. Jo, një sekond. Ajo paketa ka zotë, pikë të parë. Po dakord, po duhen parë dhe këto të tjera që është... Zotë Bello, po duhen parë dhe këto të tjera që është propozuar dhe që është refuzuar. Zotë Rakiplari, kjo paket, quhet e tillë dhe
tjetër gjë për pikët apo quhet edhe me pikë. Paketa pra shikon shtyrën e zgjedhjes ose ndryshe s'ka sens. Po them tjetër gjë. Jo, është pika e parë, më ata. Po jo pra jeni po. Çështja që ne kur bëjmë analizën e këtyre, para një herë të shikojmë qendrimin zyrtar, e dyta të shohim gjithë marrëveshjen paketë si ka qenë, çfarë është refuzuar, çfarë nuk ka qenë. Po çfarë paketa është? Po sepse nuk mund të marrësh një element atje, një element nuk ke ti të bësh analizën politike. Ka një treqë. Dhe nuk kemi qendrim nga majoranca. Unë besoj që kemi çështja, nëse paketa me Kalister është e gjitha kështu siç është, vetëm nuk është shtyr data, unë nuk besoj dhe nuk gjej arsye që kryeministri aktual mund nuk mund ta shtyjë deri në datën, ku diun, kur ishte 6. Por të fik derën ai e vënë. Po do ta shohim pra atë dëgjojmë që kemi, por nuk e besoj atë sepse më duket pa sens. Ka bër shumë lëshime deri tani, shumë mirë që i ka bër, ka treguar një përgjigje. Nuk bën njëri për ta ndaluar lëshimin. Do të thënë, këto lëshime që janë bërë deri tani për opozitën nuk është parë ndonjëherë në historinë politike të Shqipërisë. Ta themi këtë. Jo, po mund të jetë edhe përgjegjshmëria e majorancës, varet nga këndvështrimi. Se të dëgjova se herë e parë që të takoj edhe të shoh dhe të dëgjoj. Të dëgjova me respekt edhe me dëshirë që të dëgjoj një politolog. Zotri, ti dhe kushdo, ati shpirtëror dhe ati formus, intelektuali joti, nuk mund të kundërshtosh që kryeministri Rama është i damkosur nga mbjellja e një përmase gigante të drogës dhe të kriminalizimit. Dhe çdo histori, çdo analizë, çdo shpjegim, çdo kuptim i çadrës, mos qesh. Jo, nuk po qesh. Se po qesh me narkotrafikantët, po nuk po qesh, të cilët nuk janë as violinist, as pianist. Po janë të armatosur dhe ki shumë kujdes, sepse ata bëjnë gjëmë në shoqërinë shqiptare. Prandaj, ata nuk pyesin as Ramën. Kush është kundra me këtë? Jo ti, duhet të jesh, duhet të nisë. Mos fal, unë nuk po të them që ti je narkotrafikant. Jo, po kush është kundra me këtë? Po s'po e kuptoj. Atëherë, kur të bësh analizat, nisu nga kjo. Pse rat çështja po diskutojmë? Po dishë çfarë ti? E peti çfarë apo jo? Nuk është parë ndonjëherë të bësh lëshim. Po ku është parë që të mbillet Shqipëria dhe të bëhet Kolumbi? Ku është parë? Ky është krim. Kto janë në përputhje me kuivalen e jopa? S'ka mbaruar. Jo, jo, jo. Pra, ja, që ta shpjegoj. Shikoj, shikoj. Ç'ke ç'a shpjegon ti fare? Okej. Po ai po më po ti kjo është ekuivalente? Kjo opozit kërkon këto gjëra sepse kemi këtë dimension. Po. Vetëm 29 ton drog ka kapur ministri socialist zoti Gjafa. Dakor, në re. Vetëm ti ka kapur kaq. Dakor. Mendon se sa janë kapur, mendon se sa janë pa kapur, ke shtypin ndërkombëtar në Belgjik, në Angli, në Itali, në Amerikë, në të gjitha drog pa fund. Fotografia është e qartë në moment, as nuk është ashtu. Dakor, nga se prandaj janë këto lëshime, prandaj matu ti edhe të mbrohet ti kur flasësh për opozitën dhe për çadër. Po ti s'e opozita që ishte këtë. Po dakor, më shkoj një herë të vlerësoj opozitën, si po Delon. Po unë që në fërgjën bashët që është bërë një figurë. Po më lështë po të më lështë të flasësh, do të bëjë. Po e lështë të flasësh, që unë e tha që fillim që opozita kam meritat pa të diskutush më për këtë kaos. Dhe gjitha kjo çështje e kanabisit, sigurisht që është çështje që qëndron. Por problemi është që është krim i presupozuar, jo i faktuar. Një sekond, ta mbaroj, jo ta mbaroj tani. I presupozuar që do ndikojë në zgjedhjet elektorale. Dhe si till, edhe kriminologjia kur krimi është i presupozuar, merret disa masë. Kur ne është i faktuar, mos tani merret këto akuza se nuk të shkojnë tani, se unë nuk jam aku. Ti e kupton ç'i duhet thuash? Kryeministri Rama është kryeministri i drogës. Do të them çfarë mendoj unë, jo çfarë mendon ti. Duhet ta pohu këtë se thua kjo. Ata tha zoti Raki Ballari, ton çfarë po them unë apo zoti Balliu, të lutem shumë. Bashkimi më duket se po kuptoni çfarë po them. Më duket se ky është sigurisht që është çështje shqetësuese, po është pa fat. Shqetësuese, se ti po e bën. Po më lë ta mbaroj pra një fjalë nga fillimi deri në fund tani. Ti i kalon nesër tek. Dua ta mbaroj një fjalë, kam mundsi. Kam mundsi. Po më po është. Po po e them pra, po e them katër herë. Jo, unë po unë ai s'po më lë të flas, unë do rrit. Çështja është. Jo, jo. Ej. Edhe një herë. Mos i zoti Balli. Në debat, askush nuk po i bie në qafë kujt, se unë këtu jam, ë? Çështja e kanabis është sigurisht që është shqetësuese. Jo shqetësuese. Është dramatike, është tragjike, vret njerëz, vret shqiptarët, rinin, adoleshentët të tjerë. Po thua nuk të dhim se këta ty. Po po ta thim. A ke fëmijë? A ke fëmijë? Jo, nuk kam akoma. Po inshallah do të zoti më i çul, edhe të ajat tani. Sa të lini ti japi kanabisin dorë. Po të bashkë të rokë. Edhe ti japi kanabisin çulin dorë. Dishtimi më. A e vjetra. Ka shumë rëndësi. Nuk flitet. Çështja është që ai është krimi pa faktuar që do ndikojë në zgjedhje, po që ekziston po. Por është tjetër mbledhje e presupozuar vetë drogën para blerjes. Po patjetër pra, po diskutojmë për të evituar këtë në zgjedhje apo po diskutojmë që të ikë Rama. Çfarë po duam? Jo, ne po diskutojmë që do. Okej, ne kemi një hapësirë, ne kemi një hapësirë publicitare dhe më pas kalojmë në pjesë tjetër të emisionit.
Rikthehemi në transmetim, jemi drejt për drejt në ruar teleshikues në studio e hapur, flasim për aktualitetin politik. Atëherë, po flasim për negociatat e sotme, çfarë ka ndryshuar nga paketa me Kalister, çfarë është negociuar sot për gjatë gjithë ditës, ka patur takime intensive, i treti përfundoi para rreth 60 minutash i mes bashkë dhe aleatëve. Dhe informacionet që dalin që ande janë pikërisht këto, që është pikërisht Rama, kryeministri i vendit, i cili nuk pranon shtyrjen e datës së zgjedhjeve. Interpretimi i disa analistëve është që atë Rama refuzon paketën me Kalister. Por çfarë ka numër dhe çfarë kanë fituar palët nëse të gjitha informacionet deri tani jo zyrtar dhe kjo e blen të përmendet, janë kështu siç ne kemi nga burime të besueshme, por gjithmonë jo zyrtare. Pra, nga njëra anë kemi Lulzim Bashën, i cili me sa duket ka hequr dorë tashmë nga ideja e qeverisë teknike, që ishte një nga pretendimet kryesore, apo dhe nga rishikimi procesit të vettingut sipas 21 korrikut. Nga ana tjetër kemi Ramën, i cili duket se si ka fituar të gjitha betejat dhe po mundohet të mbajë edhe datën e zgjedhjeve. Po mundohet të fitojë edhe këtë betejë të fundit, pra të mos shtyhet data e zgjedhjeve. Sipas te, kush ka humbur dhe kush ka fituar Ervis dhe si është e mundur që Basha hoqë dorë nga këto dy kërkesat të para dhe të fuqishme të tij që i artikuloi për një kohë shumë gjatë në Çadër. Çështja e parë, kush ka humbur dhe ka fituar, dihet që nëse palët do arrinin një marrëveshje, do filloj diskutimin vonë pastaj. Njëra palë do ta shohë se arritjet saj, pala tjetër si fitore të opozitës, nuk do mbarojnë këto diskutime kur. Pse hoqi dorë nga largimi i Ramës? Sepse është nonsens, sipas mendimit tim. Është nonsens politik. Çfarë kuptimi? Për si do ta heqësh një kryeministër me votat popullit dhe me një majorancë kaq të madhe? Si mund t'i thuash një kryeministri ik nga posti jot, tradhto vullnetin e antar e militantëve të tu edhe qytetarëve që kanë votuar, prano të gjitha akuzat dhe dil pastaj dhe garo? Kjo nuk ka asnjë logjik politike që e pranon këtë. Jo, po pse më e dyta, sepse nuk ekziston asnjë nga kushtet e qeverisë teknike. Qofse do të ndërtojë qeveria teknike në këtë moment në Shqipëri, nuk ka asnjë precedent në të gjitha vendet që në këtë situatë politike, në këtë kontekst politik që jemi sot, të jetë krijuar një qeveri teknike. Unë nuk kam kohë që të marr gjithë merat, por nuk ka asnjë precedent. Ju siguroj. Po sepse është logjik, po sepse nuk mund të arrinte dot. A mund të imponohet pakica shumicës? A ka logjik kjo? Si mund të imponohet pakica politike shumicës politike? Opozita është vërtet që shumë e rëndësishme në një demokraci, po fakti që është shumë e rëndësishme nuk mund ta ktheja të bllokuese të sistemit. E qartë. Rekomandari, kush është parë? Ka hequr dorë nga një, nëse e përsëris, nëse informacionet që kemi janë të gjitha të sakta. Ka hequr dorë nga një betejë e rëndësishme bashkë. Dgjoj, çështja është kjo, ky është informacion zyrtar një herë të parë, sepse opozita ka rënë dakord që të diskutojë për zgjidhjen e krizës me marrëveshje mbi bazën e paketës me Kalister, e cila nuk e presupozon Ramën kryeministër. Tani çështja qëndron këtu, meqë e përmendi dhe zoti Iliazaj. Opozita gjithmonë kërkojnë dorëheqjen e qeverisë dhe kërkojnë gjithmonë avantazhe elektorale sa i arrin, sa mund të imponohen, është çështje tjetër pastaj. Dhe kjo është normale që një opozitë në demokraci të kërkojë dorëheqjen e qeverisë, nuk ka ndonjë problem. Çështja është tjetër që ajo është një kërkesë maksimaliste. Për të arritur një dhe gjithmonë është kërkuar që të shkohet në një marrëveshje. Dhe kuptohet që një palë do kërkonte do sigurisht propozitën do ishte më mirë që të kishte qeveri teknike dhe të shkojë në zgjedhje me qeveri teknike. Pala tjetër nuk e pranon, është në drejtën e vet, sepse siç tha Ervisi është zgjedhur, ka mandatin e vet kushtetues, është me zgjedhur me aq më tepër me një palë zgjedhje që i ka bërë kjo opozitë që është tani në opozitë, që ka qenë në pushtet atëherë. Në këtë kuptim pushteti i saj është edhe më i legjitimuar deri kur e ka mandatin e vet. Çështja është që po shkohet drejt një marrëveshjeje dhe tani jemi në një situatë tjetër, jemi në një situatën kur sipas informacioneve opozita ka lëshuar, do të votojë vettingun, ka pranuar paketën me Kalister dhe këtu nuk është e qartë çështja që kërkon zgjedhjen shtator apo në korrik dhe kryeministri nuk pranon që të negociojë datën e zgjedhjeve. Kjo këtu ka një problem, sepse ka një problem shumë të madh, sepse nëse thash edhe një herë këto masa janë marrë për të adresuar disa çështje që kanë ngritur opozita dhe që pjesërisht, po themi, jo 100%, janë njohur nga komuniteti ndërkombëtar, siç është droga, dekriminalizimi etj. Dhe ndryrja e qeverisë në votues. Atëherë, domethënë nuk ka sens që të kemi 4 ministra apo 3 ministra teknik deri për një muaj se nuk do bëjnë asgjë, nuk do zgjidhin asgjë për sa i përket standardit të zgjedhjeve. Se synimi është përmirësimi i standardit të zgjedhjeve. Sigurisht. Në këtë aspekt, domethënë kjo nuk zgjidh asgjë. Një analizë dhe un prap shtroj pyetjen tjetër që kryeministrit i duhet apo jo që opozita ta votojë vettingun tani? Se ndoshta nuk i duhet. I duhet që të bëj fushat me opozitën që nuk e do vettingun.
Kjo është çështja. Kjo është pyetja retorike. Megjithatë në këtë moment ne mund të themi që është opozita ajo që ka çeduar më shumë nga betejat e saj dhe Rama në një farë mënyre ka fituar. Edhe një Rama ka fituar shumë. Pasi ka çmontuar disa prej këtyre rokesave. Opozita ka arritur shumë gjëra me çadrën, ka arritur shumë gjëra me këtë protestë sepse s'ishte gjikundi, me të drejtën. Por dhe ka gjatë kësaj kohe dhe ka çeduar, ka pasur edhe për shkak mund ta pra këtë paketën me Kalister mund ta pranonte, qatere kur erdhi dhe mund të ishte zgjidhur situata dhe mund të kishim një situatë tjetër tani. Por thash edhe një herë kërkesat e saj maksimaliste për të arritur maksimumin, por pa pasur atë mbështetjen që i duhej për ta imponuar, siç e tha dhe Çani. Në këtë kuptim tani sot jemi në një situatë të re, pra, që opozita ka pranuar votimin e Vettingut, është një faktor shumë i rëndësishëm që është zëndimi sekretari i shtetit që kërkon dhe ka thënë që ne mbështesim këtë paketë për të arritur një marrëveshje, një zgjidhje. Kështu që në këtë kuptim paketa me Kalister pra shikon shtyrjen e zgjidhjeve Çani, është pika e parë e saj. Ai e tha hapur, për ne është shndron paketa me Kalister. Tani Eni, un mendoj që Lul Basha leti personalizojmë pak në bisedë raportet, mos themi opozita majoranca. Lul Basha, për mendimin tim, është duke luajtur në mënyrë shumë interesante. Mund të çuditen njerëzit, në përgjithësi njerëzit thonë, po mirë, pse nuk e pranoi këtë paket të këtij europianit? Kur erdhi, para sa ishte, para 2 javësh, 3 javësh, një muaj. Kushdo i ishte, pse të pranonte nga Brukseli, që në thelb nuk ka një numër telefoni i Brukseli, po dua shumë të zgjidhesh një punë në Bruksel, duhet lidhesh me shumë njerëz. Fakti ishte gjerman, çan ishte përfaqësuesi më brav. Po çon si kam rreth gjerman. Po ishte përfaqësuesi Merkel i tij, po. Po dalëm vetëm një sekond. Nga erdhi ky? Ky erdhi nga Partia Popullore Europiane. Bukur. Po çon si ka pra. Është kandidat për kancelar gjermanist në. Po jam dakord, jam dakord, shumë interesant ai, po nuk po them, nuk e kam me atë. Do të them opozita Lul Basha, normalisht këtë dhuratë që është pranimi kësaj pakete, s'ka pse ja bën Europianëve. Ja bën Amerikanëve. Dhe me këtë rast fiton dhe pik para atyre. Po, do të thënë, le të shohim gjëra pak më pragmatiste. Kam përshtypjen se Lul Basha nuk është naiv dhe nuk është një njerëz siç mundohen ta parogjikojnë, qofshin kundërshtarët e tij apo një pjesë e analizës dhe mediat. Për mua është duke luajtur shumë mirë. E para unë qendroj ide se ai për të përgjigjur pyetjes kush ka fituar, kush ka humbur në këtë histori, për mua Lul Basha ka fituar shumë në një periudhë të shkurtër kohore. Po kujtojmë që ka çeduar në dy nga kërkesat kryesore, qeveria tekike dhe Vettingu. Mos harroj që jemi në poker. Si Vettingu është në Vettingu është në favor të interesit publik, s'ka asnjë. Vettingu pari shikim. Basha ka folur për shikime sipas një korrigjimi. Nuk është çedim. Nuk është çedim. Në një lojë pokeri ti luan me bllofin. E rëndësishme kush është qëllimi jot. Është krijosh një fotografi që bota në moment të saktuar, kur kthej kom nga Shqipëria, ç'a shikon? Kolumbia e Europës, kanabis, etj. E arriti që kjo gjë është, kjo është ndërkombëtarizuar. Pra, vetëm mos merrni me elementet e gjuhës. Ai 99.8% që i tetorit vitit kaluar ka rënë, është gjë sharak. Dëgjoj, që mos më bi vendosesh, se nuk dëgjohemi në ekran. Pra, le të mos e them qëllimi kryesor i një opozite dhe i Lul Bashës në rastin konkret, cili është? Është krijoj një fotografi. Pra, sot nëse hapet dosja e Shqipërisë, qoftë në Europë, qoftë në Washington, normalisht nuk mund ta anashkalohet kjo fotografi. Fotografia e parë që del atje është kanabisi. Gjithë ato të tjera, jo, por ç'është kjo opozitë kokfort që hyn në çad dhe që ka bllokuar burrat. Këto janë të gjitha pasi rëndësieni. E rëndësishme është fotografia. Dhe të gjitha të tjera, jo, po duam të iki Rama, qeveri teknike dhe të tjerë, i shërbejnë kësaj gjëje. Pra, për vendimin tim, ky ka fituar shumë. Kjo do të thotë që ai ka fituar zgjedhjet. Pra se ka pasur seriozisht qeverin teknike. Edhe një herë, ai ka seriozisht një çështje. Ai është kërkesa maksimaliste për të arritur ca minimaliste. Ti themi gjërat i bëm ca emra tani. Kur futesh në ring, nuk po marr lojë futbolli, kur futesh në ring që bën boks, sigurisht që qëllimi kryesor është të hedhësh tjetrin me nokaut apo jo. Ha? Po të paktën, po sot me nokaut fitosh me pikë. Ka ndeshje boksi që fitohet me pikë, nuk fitohen të gjitha me nokaut. Pyetja është, por nuk e di a është koha dhe vendi sot të themi në këtë betejë, në këtë ndeshje boksi, le ta simbolizojmë, kush ka fituar me pikë? Nuk ka nokaut. Nuk ka nokaut, çfarë janë këto? Nokaut thotë apo jo? Po nokaut. Nuk ka nokaut. Për momentin. Knockdown. Me pik, unë di që Basha nuk është keq. Të thashë, pa të krijoj fotografin ku shkruhet Albania all cannabis. Kjo është tani të gjitha në të gjitha zyrat
ku vendoset se çdo ndodhi me Shqipërinë dhe me Ballkanin. Tani, pyetja ime është një tjetër, nëse Basha është kaq mirë sa thua ti. Pse? Nuk është kaq mirë, jo. Pse dhe Rama është kaq mirë, se ka gjithë çfarë të ndërkombëtare. Sepse Rama është mirë të dy. Sepse Rama ka logjikë. Rama ka infrastrukturën, ka infrastrukturën. Ç'është kjo tjetër? Unë nuk thash, unë nuk thash ka fituar zgjedhjet tani. Tani nuk thash ka fituar zgjedhjet. Imagjino se mos kishim këtë situatë që kemi. Puna është, si do hyrin në zgjedhje këta? Sigur Basha mos e kishte bërë gjithë këtë gjë, as çadrën, as gjithë këtë, le ta quajmë lojën, por edhe pse nuk është lojë fatikisht, se unë besoj që në zgjedhjet, në momentin që në Shqipëri do bëhen zgjedhje të ndershme, të pa influencuara qoftë nga droga, pra qoftë nga elektorati drogës, është elektorat droga, me droga nuk është ndonjë gogol, kështu që kanabis nuk është gogol, gogoli i drogës në fakt përveç dëmë kolaterale që ka, sepse është i dëmshëm për shëndetin e të gjitha këto. Në fund fare është vot elektorale dhe këtë Basha dhe gjithë ndërkombëtarë e dinë shumë mirë, siç ishin piramidat kohën e doktorit. Ne fjalëm për kontributorët e këtij biznesi, ta quajmë kështu. Po dëgjoj, nuk do kishte sasi kaq të madhe nëse një qeveri nuk do bënte një shkelë syri ose nuk do mbyte një sy dhe i vesh. I beson si që është, po patjetër. Dhe përfshir qeveria e Edirama, Sajmir Tahiri, si përfshir. Edhe një Roani. Në rastin më të keq, unë nuk them që e kanë bërë ata. Po pyetja është, ore, në analizë bëjmë ne. Pyetja është, a ju ka interesuar apo jo? Në një vend të varfër, kur ama priste shumë para nga Merkeli, le të mos urojmë këto gjëra, ata ka thënë dhe njerëz tjerë këtu në studio. Priste para ama dha që të jepte vendit ekonomik. Nuk i erdhën. Ç'do të bënte? Ç'a ka bër Malizi me vi për vite të tëra? Ka bër kontrabandë me cigareve dhe të gjithë dinin që ishte qeveria mbrapa. Tani, këto janë ca gjëra që nuk shkruan, pra ti nuk i gjen të shkruara këto nëpër manuale. Po janë gjëra që dihen. Dhe rar politika i njeh këto gjëra, nuk është apo një shkencë. Pra, sot Rama është i avantazhuar sepse infrastruktura e tij elektorale është gjithsesi më e madhe se sa opozitës. Opozita mendoj unë ka një rrugë të vështirë për të bërë, por ka arritur fitore të mëdha. Që fotografinë e kanabisit dhe të drogës me pik. E kanë tashmë çdo kanceleri. Okej, okay, bale. Ka... Unë mendoj se kemi disa terma që keq qarkullohen nëpër studio. Ti kem në imendje. Opozita nuk është e rëndësishme. Opozita është jetike. Koncepti i votimit pa opozitë është koncept monist dhe në situata të jashtëzakonshme të një qeverie të inkriminuar në dimensione të tilla me drogën dhe krimin, me deputet kriminal, edhe në listat edhe në vetëm në administratë ka 346 persona të tjerë. Ka protesta të cilat janë të ligjshme në demokraci, por në përputhje me realitetin qeveritar politik, protestat mund të jenë të një shkallë më të ullët, më të lartë ose ekstreme. Në këtë kuptim, ngritja e çadrës, jo vetëm që realizoi një protest masive kombëtare, por arriti që në përmjet drejtimit të udhëheqjes dhe spiqeve që mbajti Basha dhe orientimit që ai soli të gjithë Shqipërinë në çadër, arriti që ta zbuloi për të gjithë faktorin e brendshëm dhe të jashtëm krimin e kësaj qeverie. Fare spiçave për ata që kuptojnë përballë fjalive. Përballë kësaj lufte të madhe dhe të mrekullueshme dhe një shkollë politike të vërtetë edhe për politologët, përballë kësaj kishte një kryeministër i cili sillej me urrëtie dhe si gangster dhe me fyerje ndaj kafeteja kryesore. Jo, po tani çuti është drejt për drejtë, se këtu mund të rrim shumë gjatë të gjithë. Dhe një kryeministër, me një kryeministër që sillej me urrëtie dhe si gangster ndaj opozitës, opozita e uli me kulturën e vet demokratike në tavolinë me lojën e vet politike. Loja politike ka disa mënyra dhe ka një fantazi të caktuar të liderit që e udhëheq dhe ne sot kemi përballë një kryeministër që zbulon të vërtetën. Që ky nuk na pas ka pasur hallin as të vettingut, as të kësaj apo të asaj, ai ka pas hallin vetëm se do të hyjë 18 qershor, se ndjehet gabimisht, siç ndjehen ata që janë të dehur në karrike, se ky do e votojnë se lidhet në prato mitingjet me atë gjupin e tij dhe i rrejnë ato kalamaj dhe tjetë. Dhe, dhe kujtoni që ky do fitoj për kundrazi, situata në teren është absolutisht në favor të Partisë Demokratike, sepse ky ka bërë
për çarjet themelore midis rilindjes, të cilën e ka pasuruar, dhe socialistëve, të cilët i ka varfëruar. Dhe në këtë kuptim, ai ka rrethana negative dhe ka rrethana negative në elektorat. Dhe kjo frikë e bën atë, më fal, Lodiçani, kjo frikë e bën atë që të ruaj datën tashi, të maskohet dhe të kapet pas datës, se kanë ndarë lekët e drogës, dhe i thotë se mos i higin ata, nga data 18, 16, ose kërkoj lekë tjera, ose i higin ata, që ka blerë kjo atë skemën, që u vete derë, derë, shpim, shpim. Në këtë kuptim, kjo pyetje që bëni juve, zonja Eni, që çka ka humbur ky, çka ka bërë, opozita i konsiderohen të gjitha fitore, nuk konsiderohet humbje opozitës. Opozita diti të luaj dhe nxori në një pozicion që Rama sot... Po ata njerëz që kanë marrë seriozisht me bojën e një kryeministri, ata njerëz që kanë marrë shumë seriozisht, po e gëzojnë seriozisht qëndrimin e Bashës. Po e gëzojnë seriozisht. Prandaj kjo që shkroni ju nuk qëndron. Ju doni me çdo kusht që të paraqiti sikur Rama ka luajtur me sukses. Zero. Jo, fali është i qartë. Zero. Siç do thoshte një analist i vjetër, një ndërkallje do bëja unë, Eni. Pa. Ja, dëgjoj, një ndërkallje që duke s'ka lidhje me bisedën, po unë do mundohem të hedh favorin, pastaj ju braktiseni po doni. Erdogani ka mbritur në te Donald Trumpi apo jo? Do shkoj. Pa, jo, e ka thënë. Ka mbritur. Ka mbritur, është atje. Po, është atje. Edhe kjo është një arsye sepse Rama po mundohet të fitojë kohë apo jo. Jo, unë hodha në favorin, pastaj ju si doni. Unë di që Rama ka një misi. Bashkëli dhe tezës të vetë vjetër për Rama dhe Erdogane. Pa tjetër. Që se ishte të pjesa e... Opa, iku, e pesi iku Berti, nuk i futët të pjesë. Pjesë duhet me iku sa iku. Duhet me iku sa iku. Erdogane është në Amerikë, sotë. Rama është për imbaron, di një ka burinë. Erdogane më shumë ka për... Së të futëm i të qani, tani. Erdogane ka për... Erdogane ka për këtu një kërkesë shumë të rëndësishme. Ka thënë që duhet të zhduken gjithë të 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 Partia Demokratike shkëlqeu dhe një herë në çadrën që udhëhoqi Lulzim Bashko. Un vetëm këtë un jam un me këtë që me këtë kishim këto që kush fitoi, kush nuk fitoi etj. Opozita në atë moment me paketa me Kalister parashikonte edhe zgjedhjen e presidentit me konsensus. Çka u humba i tren. Iku. Pavarësisht se presidenti, pavarësisht se majoranca me thënë drejtën ka bërë një zgjidhje të arsyeshme me presidentin që ka zgjedhur. Por mund ta merrte edhe atë. Pra ishte pjesë plan. Pas informacioneve që kam, që më vinë edhe gjatë kohës që ne flasim, sipas kushtetutës, periudha zgjedhore është nga marsi në fund qershorit. Periudha pranverore dhe vjeshtave. Pra nuk ka më mekanizëm për shtyrjen e zgjedhjeve për tej qershorit, nuk ka kush e shtyr në mënyrë institucionale. Vullneti është një shpjegim që ma bën. O bëhen brenda qershorit, o bëhen marsin tjetër. Vullneti politik shtyn çdo gjë. Kjo është ideja. E ka treguar edhe shtator, pra, edhe vjeshta. Është vjeshta, është pranver vjesht, janë dy seksion. Brenda qershorit ose marsin tjetër ky është shpjegimi që më japin. Zgjedhjet parlamentare është pranver dhe vjesht. Vjesht dhe pranver. Kjo është kushtet. Janë të mira shumë sidomos vjesht. Jo, jo. Tani, po, cila ishte për çfarë? Do të kthej përgjigje për Erdoganin? Jo, çështja tani. Jo, më nuk dhe apo. Jo, do. Jo, më nuk e kam dhe u shaka. U zotri. Po jo, më nuk e mori njerëj për të tillë, pra si. Vjeshta është për zgjedhje lokale. Tani unë nuk jam me fare këtyre lidhje. Vjeshta është për zgjedhje lokale, më informoj. I thuam diku pak te fari. Zgjedhje parlamentare është pranë. Po kjo atashimi i këtij kryeministri me Erdogan. Po gatoshuar ai veten, mos zotri. Vllai jon ka thënë kështu më parë. Po shkoj. Po zotri, po patjetër më patjetër. Po patjetër e gjithë po e njoh. Po vizitë parlamentare ku e bëri, mos zotri.
Po si, ora një se dakord, po dakord, dakord, se fshin ti kështu këtë. Jo, jo, kjo s'mo, Elvis, mos e mo këto fakte. Po u po them dakord, po ju po thoni apo. Je interesuar që mos sot më shtete shumë fjalë në divizion. Ja pra se duat të them këtë gjë. Sepse është gjë keqe kjo, e mirë është. Sepse ky është një lloj atashimi me ndër. Sepse ndjen të keqe ti. Sepse ky është atashimi i kryeministrit me Erdoganin, ndërkohë që un gjithë kësaj periudhe të paktën nuk ka pasur kryeministër që ka qenë pro BE-s dhe pro SBA-ve gjatë gjithë kësaj kohe. Kush? Ka ide Rama. Po tjetër më ka pranuar të gjitha qendrimet. Po edhe Erdogani pro, edhe Erdogani po shumë digjë, e digjë ku di atë. Ka usë di atë, por atashimi që bën nga kjo ndërkallje me mjeshtrinë tënde den. Kjo është ideja. Po e keni gabim më pak. Po e keni gabim më shtrirë sa jo. Jo, se kam ironi fare, un ja njoh. Po e bën thjesht aty shumë. Nuk e diga biznes, mos e di. Jeni interesi apo jo? Është biznes. Kur e kam jo, po ne tyre ta. Po më lërta mbaroj jashtë dakord për atë që the. Po le më mos sy kështu jo ndërkallje kështu. Po le tani. O zotri edhe një herë. Kush është aleati i Edi Ramës sot në këtë rajon më valla? Mund të më thuash? Aleati i Shqipërisë. Bëj ja dhe shfaj. Ne më bëjmë ajo është një, ore zoti, ai është një synim, ai është një objektiv. Ende nuk ka hyrë atje. Kush është sot aleati unilateral? Pa i Edi Ramës. Aleati i Shqipërisë sot çani nuk është i Edi Ramës. Por edhe një herë më dhier. Po ta them. Shqipëria ku ka pasur një herë më tani më mira me një kryeministër turkistan kon Edi Ramës, më thua pak. Për te variacioneve të një kryeministre apo një tjetërsh. Ore, Turqia ka qenë aleati i Shqipërisë në të gjitha organizmet, çka ka? Jo, jo, ore tani dëgjoj. Po çike këto këto janë llafe të përgjithshme. Po nuk janë llafe të përgjithshme, më. Ore, Turqia është aleati i Shqipërisë, nuk është aleati i Ramës. Po më po, pasi 500 vjet, pasi 500 vjet e pushtuam këtë vend dhe otomanizuan. A ka të mbaron çikun ova? Dakor. Po un po të bëj një pyetje, më valla. Kush i ngriti në këtë nivel kaq të lartë marrëdhënies? Tiran, Ankara, përveç Edi Ramës, më thuaj, deri në këto momente flasim për historinë e re të politikës së Shqipërisë, pas 90-s së këtij, më thuaj pak. Unë di që. Ma thuaj pak. Po ja pra ta them, pra, më thuaj, më thuaj pak të thonë se apo kur ka kur ka qenë kryeministra së Shqipërisë. O fari ka drejtë apo jo? Shqipëria i ka pas marrëdhënie me Turqi të paktën në tani në tranzicion demokratik gjithmonë të mira, gjithmonë. Po tani janë shumë të mira. Presidenti ka shkuar atje 2-3 herë, presidenti nuk është se ishte i rastë. Po mazi po them, ka vendosur prioritetet e kuptoj. Po pse kush se kemi pasur? Se kemi pasur ishte një formulim që u bën Robert, si nuk e kemi pasur. Tu e ke parë një gjë, po ti dëgjoj. Po ti do të kesh të kesani çfarë? E kuriozi e drejtori, drejtori. Jo, jo, jo. Ti tani është një gjë unë për atë që them mbaj përgjithësi, precizion. Jo, nuk jam i precizuar si ti ishte me gabim. Unë di që Turqia ka qenë aleat ka qenë më të qenë tjetër, ka qenë gjithmonë. Edhe një herë. Po dhe di që aleati i këtij kryeministri është BE-ja dhe SBA-ja. Jo, jo, është edhe Renzi. Po dhe Renzi patjetër BE-ja, BE-ja. Po jo, jo, me Italinë, me Greqinë kemi pasur. Po pra, patjetër. Me Rama e vendosin me Turqinë, kaq. Po pra, kjo është gjithë. Se Dima është bërë sinet. Di që po ja ka për keq, por pastaj kjo është pozitive është kjo që s'ka më. Ta mbaroj deri në fund. Tani ide në gjithë këto diskutime që kemi bërë, këtu çka nuk ka pasur sulme nga ana e opozitës. Për përfaqësues të SBA-s, për përfaqësues të BE-s. Ja, mua më dhimbset kjo ide dhe ta them. Ne kemi në gjithë këto zhvillimet politike ndërkombëtare, ne duhet ndjekim një rrugë, një drejtim, se ndryshe ishull izoluar nuk rim dot ne me forcat tona si në kohën e komunizmit. Ti ke si rrugët? Dhe rrugët, jo, jo, dhe rrugët janë 3, diu 4. Është BE SBA, është Rusia, është vllazëria myslimane, janë edhe me forcat tona. Ne, ky kryeministër deri tani ka ndjekur rrugën BE SBA. Nuk ka ndjekur as vllazërinë myslimane, as Rusinë, as patjetër as Erdogani është shefi i asaj. Tani këto dyshime. Erdogani është shefi i asaj. Ne do të lëvizim nga tema. Ne nuk kemi atë strategji. Atëherë, i rikthehemi diskutimit ton për paketën e negociuar për gjatë gjithë ditës së sotme. Duket megjithatë sikur në një farë mënyre afatet kanë skaduar apo jo? 24 orë që ka skaduar, nuk kemi një përgjigje ende publike nga Partia Demokratike, nuk kemi një përgjigje ende publike zyrtare nga majoranca. Ja, pa, ajni, përfundon takimin me bashkë në latë dhe nga Seria Blu, është e fundit tani kjo, jo? Sështë, jo, kjo është e orës 9 dhe diskutuam të qështje. A, dhe kërë është orë 10 e qërë, më falë, falë. Se 9 e qërë e kësë, po. 9 e qërë e, diskutuam të qështje. Po, po. Basha nuk është në një takim tjetër sipas informacioneve që kemi ne, sipas informacioneve se Liz Bull ka një deklaratë e cila po shkruhet, po edhe për këtë ka kundërthënie, nëse do dilet sot me një deklaratë apo do dilet nesër, kjo nuk është e rëndësishme. Të paktën për diskutimin ton. Për jo, diskutimin ton. Po të kishin me këto dhëna analizë do e bënin ndryshe. Po pra. E tani jemi duke avancuar. Po, po problemi është se ne jemi në fund dhe për diskutimin ton po, kjo pra. Nuk është më e rëndësishme, ndoshta është për diskutimin e nesër më e rëndësishme. Pikërisht deklarata është vetë këtyre që folëm ne do jetë se s'do vi nga qielli. Atëherë, Rama Bashës apo Basha Ramës Çani në këtë moment që ne po flasim dhe i rikthehem këtu një batutë që ti përdor në emisionin tënd. Në këtë moment, kështu si dim gjërat tani,
me një batut duaj që ta mbyllim gjithë analizën e kësaj. Kush është në avantaj në këtë moment? Dhe kush, si pas, keni një parashikim? Do fitoj ideja e Ramos për të mos, për të patur zë 18 qershor, apo ideja Bashës për të ashtu? Atëre, më rezervot jemi kujdeshëm, përdesa Tava s'ka dalë nga furra akoma, apo jo. Tava është në furrë. Nuk e provojmë do të shbërë, apo jo. Gjeja po, po bëjmë interpretime, se ne për këtu punjemi, se po do një nga furra e ditë gjithë. Unë pyetës tënde, po prapo, e digjo tani. Pyetës tënde i përgjigjem me një... Po. Unë këtë studio më bandë mund para sa muajsh. Kjo ka qenë bindja ime në fakt, jo se ka qenë informacion, logjika e gjërave më çonte që opozita do hynte në zgjedhje. E mbam me ta kam thënë do hy. Kur shumë njerëz thoshin nuk do hyjnë, vendosin, do bojkotojnë, do. Unë kam thënë do hy. Do gjendën një gjë që do hy. Dhe jemi pikërisht në këtë moment. Unë mendoj që Basha ka fituar deri në këtë moment ndeshjen me pik. Arama është i fituar sepse ka një infrastrukturë dhe ka, se thuash, një ka një territor të vetin shumë të madh ku ka mundësi të luajë pafund. Sidomos me ikjen e Metës, me çuarjen e Metës së presidencës së tjerë, fusha e Ramës e bën shumë e madhe. Shumë e madhe. Por unë them që duhet pritur disa orë, qoftë nesër ti do të kesh ftuar të tjerë dhe do na kesh prapë këtu, unë do vija me shumë qejf sepse do doja ta përjetoja live, se thua këtë nxjerrjen e Tavës nga furra për të kuptuar si është bërë byreku. Pse o çani diskutojmë, po? Në që se marim këshu, ka që thjeshtë sa që ju e thoni, është çuditshme për mua që kryeministri të refuzoi një propozim amerikan, këtu të thashtë, du të kemi një konfirmim zyrtar për ta besuar këtë pjesë, por në që sot i marim të dhenat nga këtoj që kemi një rifitim të pozicioneve të opozitës, nga pikpamja, thashtë, në raport me mbështetje ndërkombëtare, flasim, sepse deri dje, do të në opozita ishte në pozitë vështirë me raport me ndërkombëtarët. Sot kemi një pozicion tjetër të opozitës dhe nuk e dim pastaj se çfarë pozicionimi do ketë ambasada e Shtetit Bashkuar dhe ambasadori Luqi po e që në dinim tim është negociatori kryesor i mes palëve. Shumë pra negociatave. Një parashikim mund ta bësh sigurisht duke rezervuar idenë që po bëjmë një hamëndim në një situatë shumë do kemi 18 qershor apo jo? Dhe mbi informacione zyrtare. Të dhënat që kam tani janë shumë pesimiste për një arritje në një marrëveshje sepse kryeministri nuk heq dorë nga data 18 qershor dhe nuk ka dhënë 4 ministrat që presupozohen brenda strukturës qeverisë, po 2 ministrat të rinj pa portofol. Pra një skem më të lehtësuar se sa ajo, se sa paketa. Atë ka drejt opozita ku thotë që ka refuzuar paketën. Kjo është duhet kemi një qendrim zyrtar, domethënë të sepse ajo çfarë tha ndihmës sekretari i shtetit dje ishte shumë e qartë. Ne mbështesim paketën me Kalister. Ajo është pika që zgjidh çështjen. Në qoftë se kryeministri është jep më pak minimalisht çka dhan vet para një muaji, nuk mund ta shpjegoj këtë gjë. Ne po diskutojmë bazën se është kjo Erdogani që do të çani se ne nuk ka tjetër. Ne nuk po diskutojmë Erdogani. Po patjetër. Por e po ky i zëvendësim sekretarit. Ky është në ikje. Ky është i shëmëruar ambasador në Greqi. Ja, jo në Ekuador. Ky është jo unë di në Greqi. Ja, ai është Obama. Shumë si ka se ku do shkojë tani ambasador. Ky është në ikje nga Departamenti i Shtetit. Pra ky është administrator Obama. Çka është? Këtë, po një sekond, këtë di vera ama? Përfaqësuesi i shtetit. Përfaqësuesi i shtetit. Ai vjen në emër të asaj dhe nuk funksionon. Shumë i mirë, më tha nga familje mirë, gjithë ata kanë pasur. Nuk kam asgjë me atë. Thjesht, do orë këta tanët, megjithëse këtu është një katund i vogël. Kan drejtë këta të luajnë pak apo jo? Do luajnë edhe këta. Jo, dhe luajnë ka fare, si s'kan drejt. Jam dakord. Po si s'kan drejt, do luajnë pa ndër kan. Dhe Rama tani, dhe Rama, Basha po e po, që është opozitë në fund nuk ka çonbe. Jo, po dhe Rama ka drejtë luaj apo. Tani cilla aty ai shkon Erdogani që e ka mik të ngushtë, takon Trumpin. Nuk ka drejt Rama të presë 24 orë ose 48 orë, se një lavdë i thot Trumpi. Vllau im shqiptar, kemi një sy andaj se kemi mik, kemi njerëz në Tomar. E mendon, e beson vërtet që Erdogani mund ta bëjë këtë gjë? Ka muaj të tërë që Rama, ka muaj të tërë që Rama këtë punon dhe un po të isha në Ramës do bëja edhe më shumë akoma. Patjetër. Po dëgjoj, Shqipëria është një vend që për ata nuk ekziston. E ke informacion? Pse mos ta administroj Turqia? Dakor, po. Pse mos ta administroj Turqia këtë vend të vogël? Po më mirë ta administroj BE-ja se sa Turqia. Sigurisht. E kam informacion. Më mirë ta administroj BE-ja se sa Turqia, mendoj unë. A bëj kjo është ide? Problema të BE-ja nuk është asnjë lidhje me BE-ja. Te fundi që flas, kemi lidhje me BE-ja. Unë preferoj të administroj Turqinisë do të rri. Turqinisë do të rri. Nuk e pranoj këtë.
Të shohësh Shqipërinë, të shohësh me gjyra që ja nuk i ka. Për mua e vetmja shpresë e Shqipërisë bëja, nuk është edhe një, edhe një. As Rusia, as Vllazëria Muslimane. Edhe një, edhe një, lere më tani këto. Unë po them, i vetmi vend që ta mbaroj kë. Do më jeni, ai po bëj debat. I vetmi vend që unë them që ka më shumë gjasa. Të ka më shumë gjasa të menaxhoj. Të menaxhoj të ketë nën administrim, jo de jure, po de facto. Këtë vend për momentin është Turqia. Kjo është dëshira dhe i qeverisë shqiptare. Po si mund të thuash që është dëshira e qeverisë shqiptare tani çfarë? Patjetër. Si mund të thuash që kjo është dëshira e qeverisë shqiptare? Patjetër. Që Shqipërinë ta menaxhojë Turqinë. Po mirë, po Rama është kryetar i qeverisë. Po kush është kryetari? Po mund të dalin ata ministrat. Po çdo bëj ai, më fal çdo bëj, më çdo bëj. Pra ti po thua që Rama do që Shqipërinë ta menaxhojë Turqinë. Po bure vetë. E kupton çfarë po themi apo jo? Ore si e thash tani se si e thash? Po pra, e mora mësh, e theqë. Është më mirë. Jo mund dua Shqipërinë more zotrin, nuk dua as Rama as bash. Po ti thënë që Turqinë ke mik, po atë shketi me Turqinë. Edhe njëherë, është aleancë strategjik. Po çka? Po sigurisht, po nuk do të thotë që ta menaxhoj. Pse ke frikë atë? Unë preferoj të menaxhoj BE-ja. Edhe njëherë. Kemi kohë. Si edhe njëherë, po ta them tani do të mendosh dhe për mua ti. Edhe njëherë, po kemi kohë në BE-ja. Po duhet pasuroj pusetat atje, do të jere keq në vend. Pritni një sekondë. Nuk është diskutim, nuk se po do të diskutoj gjatë. Ta mbaroj sikun, BE-ja ka rrugë të gjatë. Deri në atë çast, dikush do ta marr në menaxhim apo jo? Do ta ketë sa të fuqish BE-ja thua ti? Domo, derisa ne të meritojmë, kemi ca standardi, të themi në që të futemi në atë familje apo jo. Je dakord me mua? Atë rajonin e ka marr padronazh Amerika një repare punës. Sa Amerika mos duket se i ka edhe një Turqinë. Po jo që ti vendos. Ballkani perëndimor e shikon të zoti një, po vjen vdan gjithë Ballkanin këy. Bota zotëri. Prandaj lëri këto turqinizma. Nuk është rivizatuar akoma. Kjo është se bota nuk është rivizatuar akoma dhe ky rajon akoma. Të lutem, më shit pak në sy na i pastras, mos ndërpre. Vota nuk është revizatuar akoma, përderisa ty po të vijnë një zëvendësdhimbës amerikan i shtetit, po. Që është i administratës së vjetër, do thotë që, një sekondë, le ti marrim gjëra shtruar. Do thotë që administrata e re e Trumpit. Po nuk është kështu më çani, nuk është kështu. Ai vjen, or çaj dia të jeti, person fizik apo juridik një. Ai nuk vjen me mendimin dhe ti ai përfaqëson stemën e shtetit të Shteteve Bashkuara të Amerikës këtu, po çfarë po thotë? Atëre ma fekto? Po mund të përgjigjem? Po mund të përgjigjem, po. Si ka mundësi që nuk mund të ishin urur për shembull, ata njerëz që merren me Ballkanin? Të kishin bërë një paket i, jo paketa me kalister. Lanat paketë, më thënë, as ko për një paket propozimi të re nuk kam pasur. Sepse ai gjykoi që ajo paketë ishte e drejtë. Urdo? Ai zotëria që erdhi, dhe i gjykoi që ajo paketë nuk është kjo, nuk është kështu. Do ta mbyllim ne? Të dyja parë kanë drejtë luaj me njëri që është një ikës. Është një diskutim diplomatik ose strategjik që bëhet në sjellën vetë. Unë jo, dakor, se po bën. Nuk do të ashtë strategji po fali. Debat. Shikojeni, për të kthyer, po jo për të kthyer tek pyetja juaj. Çështja është që unë nëse nuk shoh të gjitha qendrimet, se ne këtu po flasim se çka ka thënë Rama dhe çka ka refuzuar Rama. Ndërkohë që nuk kemi çka kanë thënë nga pala tjetër apo jo. Çka i është ofruar, çka ka refuzuar e kështu me radhë. Prandaj për të bërë analizën, ne duhet të shohim gjitha qendrimet, çka ka pranuar njëra, çka ka refuzuar. Po tani me këto informacione që kemi, se për ndryshe ka gjëra nuk i themi. Ti s'di atë thua pse që do të presim të vi nga qiell. Po pse si bëhet analiza kështu me një element atje, një element këtu. Analiza bëhet paketë gjithë të lutë ti tash i thua nuk di dhe po them nuk di çka thua po them këtë. U thash dua të gjithë, dua të them gjithë tratativa ose pranoj deficit. Ne atë do të nëse. Jo, jo, atë do të fjalë fu. Kupton ti nga Erdogani po se kemi elemente. Po shkoj me dojteni. Unë mendoj teni që nëse është e gjithë paketa me kalister që Rama e ka pranuar një herë dhe nëse vërtet është e gjithë ajo, unë besoj që kryeministri do ta negocojë edhe datën e zgjedhjeve. Okej. Po patjetër apo. Po jemi dakord, sigurisht. Tani unë mendoj këto gjëra. E para, ylli i Bashës si politikan është ngritje. Me këtë sukses që arriti dhe po arrin me çadrën. Do thoshë Çili para disa vitesh. Edhe ka bashkime, ka të bukur Ylli Bashës në Liria, mbam. Mendoj që këtë guxim dhe këtë sukses imamit e këtyre në ditë që do të jetë edhe në ditët që vazhdim ja dha kauza. Për zgjedhje të lira të ndershme jashtë influencës dhe dhunës të narkotrafikut dhe kriminalitetit me të cilat PD-ja do të përplaset në terren me këtë fond garancie që ofroi zoti i përmes paketës me Kallister dhe unë mendoj që çdo diskutim rreth pikave të kësaj pakete e nxjerr Ramën ball për ball me
Shtetet e Bashkuara, Departamentin e Shtetit. A dinteri që ndjek çështjen, që është zoti Lu, nuk ka asnjë të drejtë të ndryshoj ndonjë pikë nga paketa me Kalister. Prandaj zoti kryeministër, i cili duke refuzuar datën apo duke bërë pirueta balerini me dy ministra kështu një ashtu shitqen e bliklysh, zbret në zero. Ai do të pranoj paketën me Kalister, e cila është frymëzim euroatlantik. Frymëzim politik euroatlantik. Totalisht PD-ja tani është frymëzim. Dhe bëri shumë mirë që e refuzoi, sepse loja në politik luhet kur zbret në fush, merr një hence, jep një penalti, merr një corner, një aut. Mos e kam pritur të marrë një hence tjetër më vonë. Tani, ajo që është më serioze është që Partia Demokratike voton edhe Vettingull, Rama nuk e do. Okay. Tani nuk e do. Pra, nga gjitha pikpamjet, unë mendoj se Partia Demokratike ndodhet vetëm përpara një detyre, të përgatisi me sukses, me seriozitet, me integritet lart politik zgjedhjet, sepse Rama ka dy betejë brenda frontit vet. E para nuk e ka me Partinë Demokratike, e para e ka me LSI-n, sepse LSI-ja e rrezikon për dalë forcë parë. E dyta, a i ka me çarjet që i ka shkaktuar Partisë Socialiste Tradicionale Merilindjen, e cila është e pasuruar, socialistët janë të varfër. Ky ka disa beteja edhe me lekët e narkotrafikut, prandaj a i ka vështirësi për të ndryshuar datën e zgjedhjeve. Nëse LSI-ja rrezikon të dali forcë e parë dhe PS-ja pastaj PPD-ja ku ngelet në këtë garë elektorale. Në politologji nuk ta mësojnë këtë. Forcë e parë majtas. A, po se theti kështu, the forcë e parë në përgjithësi. Ai deshë ta thash. Po, ja, po ja. Se nëse ai del forcë e parë, është PS-ja ku vetë PD-ja. Ti mos e trëm fare se LSI-ja do të jetë forcë e parë majtas. Jo, majtas është tjetër gjë, po po doli fola për frontin e majtas. Më minuta, ju faleminderit që na ndoqët, faleminderit që ishit me mua, Iliazaj, Balliu, Rakiplari, Çani, faleminderit të gjithëve ju që na ndoqët në orën e shikues, e ritransmetimi Çani me qënë segi me rakë është rrëth mesnatës sot, nesër rrëth orës 14, ta kemi arsme së në hapur është për nesër, ditën e mërkurë pasi ne jemi në transmitim për shkak të situatës politike edhe të mërkurave. Na ndiqni, ju presim, natën e mirë.